Mirëmbrëma, ky është programi i 20 Tempora. Kemi nisur në datën 8 janar dhe aso kohë në programin e parë konteksti ishte disi vështirë. Ishte kohë protesta, shoqoi programi i parë. Gallup do tregonte me anë të një sondazhi se shqiptarët kanë 4 herë më shumë dëshirë se mesatarja botërore për t'ikur nga vendi i tyre, duke renditur Shqipërinë për krah vendeve të tjera ku ka konflikte, ka luftë, ka uri, ka probleme shumë të mëdha dhe konflikte etnike krahasuar me krizat që kalon Shqipëria. Po ashtu edhe indeksi i largimit të trurit nga Shqipëria vendoste Shqipërinë dhe Kosovën në vendin e parë në rang europian, sipas një ankete të rëndësishme. 32% të rinjve shqiptar kërkonin të largoheshin paktim nga Shqipëria. Kërkonin një mundësi më të mirë dhe bëhet fjalë për njerëz të mirë arsimuar, të edukuar. Në atë kohë studentët ishin ngritur në një protestë të madhe. Ajo nisi fillimisht për përgjysmimin e tarifave të regjistrimit, për përmirësimin e kushtave të jetesës. Vijoi më pas me demokracinë studentore, nevojën për të pasur një cilësi më të lartë të arsimit deri në synimin për të ndryshuar ligjin e arsimit të lartë. Në atë kohë zhvilloheshin edhe protesta të tjera, të cilat vijojnë ende sot, ajo për mbrojtjen e teatrit kombëtar për mosshembjen e tij, apo tjetra e banorëve të Astirit. Një situatë e cila e pa protestën deri në një farmase të arrinte në një pikë që quhet Pakti për universitetet, por që nga i momenti tutje me përfundimin e saj ngjan se shumë yra ka rrjedhur. Nesër, në 22 maj, studentët do të jenë sërish në protestë. Ndiqni pamjet. Që prej lëvizjeve të dhjetorit 90, protesta studentëve u konsiderua më e madhe në 3 dekada. Betejë vazhdon. Pakënaqësia është rritur dhe Pakti për Universitetin i paraqitur nga qeveria duket i pasuksesshëm, i dështuar. Pikat ose janë gjysmë plotësuar ose nuk janë realizuar fare. Të gjithë studentët do të jenë të pranishëm atje sepse, siç e dim fare mirë, situata në universitetin është shumë kritike. Kemi probleme të pafundme, jeta studentore nuk është përmirësuar që pas protestave të dhjetorit dhe të janarit. Për Temporën studentët zbulojnë dhe arsyet e protestës. Protesta do të vazhdoj për të njëjtat kërkesa, por dhe kërkesa të tjera të cilat të parat nuk janë plotësuar, thjesht jemi të gënjur dhe jemi të zgënjur dhe nga qeverisja. 8 pikat u shuan, por në këtë protest do të ketë kërkesa të reja të studentëve. Tani ne kërkojmë plotësimin e kërkesave, të mundësisht edhe shtimin e disa kërkesave të tjera. A janë të bashkuar studentët në protestën e 22 majit? Jemi shumë. Kemi folur gjithë me njëri tjetrin dhe jemi dakord gjithë të ridalim dhe një herë në protestë. Por ka dhe nga ata që refuzojnë të bashkohen protestës. Do merrni pjesë në protestën e 22 majit të lajmëruar nga studentët? Jo. Pse? S'jam interesuar. Kanë sot arsye studentët për të protestuar? Besoj se po. Sistemi i arsimit ka akoma shumë për të dëshiruar. Të tjerë ngren dyshime se pasaj fshihet politika. Ju do merrni pjesë? Ja. Pse? Po, sepse nuk është, mendoj që nuk është nga studentët, por është nga partitë politike. Jo. Pse? Po sepse nuk kemi kohë. Aq ishte edhe gjithë ajo protesta, domethënë besoj se s'ka më vlerë. Janë plotësuar 8 pikat e studentëve? Nuk e di se jam interesuar më fare, faleminderit. Ka nga ata që refuzojnë të bëhen pjesë e saj, dhe pse kërkesat e tyre nuk janë plotësuar. Janë plotësuar 8 pikat? Jo. Nëse nuk janë plotësuar 8 pikat, atëherë kanë arsye studentët për të protestuar? Patjetër që kanë, por studentët kanë menduar një protestë njëditore, ndërsa fati i saj do të përcaktohet nga pjesëmarrja. Të mbrosh arsimin me një protestë është shumë e rëndësishme, sidomos në kohët që jetojmë, sepse frika dhe droja më e madhe nuk është përballja në të ardhmen me njerëz të paarsimuar, me njerëz ignorant, por me njerëz të diplomuar dhe ignorant njëkohshëm. Çfarë ka ndodhur? Vetëm pak ditë më parë do të ishte Universiteti Aleksandër Biberaj në Elbasan, do të hidhej në një grev njëorshë. Më pas Liç Gurakuqi në Shkodër. Fillimisht do thyej dera e Fakultetit të Drejtësisë për mos përfundimin e punimeve dhe krijimin e kushteve të domosdoshme. Dhe në formë reagimi, një nga studentët e këtij universiteti hedh bojë edhe mbi rektorin Bekteshi.
Më pas flitet se këshillat studentore janë duke organizuar. Në datën 22 maj kanë njoftuar zhvillimin e një proteste të madhe. Dje zhvilluar një mbledhje në Universitetin e Korçës e organizuar një koordinim i plot midis këshillave studentor të gjithë universiteteve të Shqipërisë. Çfarë do të jetë kjo protestë? Çfarë do të synojnë studentët? Çfarë dështoi herën e parë dhe çfarë pritet të sjellë këtë herë të dytë? Mos harroni. Herën e parë studentët shqiptar bën një protestë që yri në histori si një nga protestat më të mëdha, më të bukura, më të mbështetura pas një vektor politik përmbi të dhe pa një kryesi të rëndësishme. Në fund të saj, qeveria u trondit më shumë se 70% e kabinetit qeveritar ra. Por tashmë, konteksti është edhe më i ndërlikuar. Sigla. Kjo studio, si që shihni për momentin nuk ka publik, sepse publiku do t'jenë vetë studentët. Do t'jetë një studio e hapur. Ju shihni ka 4 karige të vendosura. Unë kam ftuar 2 ekspertë arsimit lartë. Kam bërë dhe ftesën për vetë ministrën e arsimit, për zëvendës ministra, apo ekspertë të tjerë brenda institucioneve shtetërore. Nga ta nuk ka marrë një përgjigje pozitive. Në fakt, ka pasur një lloj ngurimi, prandaj, 2 karige do të qëndrojnë bosh deri në fund të pjesës në cilën ne do të trajtojmë, në rast se do të kenë nevojë të shprehen edhe zyrtarët shqiptar. Kjo është një studio e hapur, të gjithë zërat duhet të dëgjohen. Në publik do të jenë vendosur studentët dhe në panel 2 ekspertë, të cilët do të japin me fakte pse reforma në arsim ka dështuar, pse pakti për universitetin ka dështuar. Ftoj fillimisht studentët që janë pjesë të këshillave studentore, studentë nga fakultetet të ndryshme, e janë ju lutem, do të jenë në të njëjtën kohë bashkëdrejtues më mua të kësaj pjese, mirëmbrëma dhe mirë se erdhët. Mirëmbrëma, faleminderit që pranuat ftesën. Vetëm vjen po vajzat ku i keni? Ja, te vajzat. Mirëmbrëma, mirë se erdhët. Mirë se erdhët. Faleminderit. Faleminderit. Mirë se erdhët. Dhe Albano Zhapaj, ekspert i arsimit lartë pedagog, dhe Rigels Xhemollari, i cili është drejtor ekzekutiv i qendrës qytetare. Mirë se vini. Mirëmbrëma. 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 Mirë se erdhët. Falenderoj, mund të dalësh këtej i dashur Rigels. Në fakt janë 2 karige që unë i kam lënë bosh për përfaqësuesit zyrtar. Në fillim ju them studentëve që do të kisha dashur kjo të ishte një përballje, pasi me çdi protesta juaj është e organizuar, ka disa pika, ka arsye për cilën zhvillohet. Të 2 ekspertët janë njohës shumë të mirë, kanë ndjekur nga afër zhvillimet si në protestën e parë. Qendresa qytetare ka dhe një raport monitorues të plot. Albano, me shkrimet e tij, me prezencën e tij në studio, si ekspert si njohës i arsimit të lartë, ka parë nga pikpamja teknike se si është zhvilluar, edhe politike, se si është zhvilluar ky debat dhe kjo protestë, por protagonistët e vërtet jeni ju. Kështu që unë dua ta nis më një herë me juve. Kush do ta marrë mikrofonin? Së pari, do më thoni emrin mbi emrin. Atëherë një mikrofon, ju lutem. Si që bëra me dije, nesër do të nis kjo për mirëmbrëma. Dhe mirë se erdhe. Quhesh? Qiri. Floriani. Doriani, unë të shoh shpesh në studio televizive, mi e dukur aktiv. Çfarë është duke ndodhur? Atëherë, kjo protest e datës 22 maj është një protest marrëkombëtare studentore, është për arsye të atyre pikave që ne kërkuam në janar dhe në dhjetor, si pasojë e mos plotësimit. E pam të arsyeshme që ne si student, si rini e këtij vendi, të ringrihemi, t'i themi këtyre drejtuesve të shtetit që ne nuk dorëzohemi, ne nuk do të riqemi kurrë për të drejtat tona dhe sidomos për arsimin. Pra, pakti për universitetin nuk është respektuar. Unë i kam këtu pikat e paktit universitetit, i cili ka patur jo vetëm shpjegimin për katës, cilat do të jenë institucionet që do të merren me të, por dhe afatet dhe datat. Ju pa dyshim që keni dhe ju përpara jush. Paktin ka dështuar apo është plotësuar në sa përqind të tij? Pakti përveç se ka dështuar, na shitet sot si një propagandë për të hedhur hy syve studentëve, që gjoja janë plotësuar shumë nga ato kërkesa që ne kërkuam, por nuk është gjë tjetër veç se një dështim. Asgjë nga pikat e paktit nuk janë brenda. Asnjë nga pikat e paktit? Njëra është pjesa e përgjysmërimit tarifave, por edhe ajo nuk është e plotë. Keni dhe portalin Transparenca.al, mos gabojmë?
i hapur, i cili ishte pjesë e paktit, do t'i themi gjërat siç janë, pa i minimizuar rëndësinë dhe peshën specifike të tyre. Përpara se ne të nisim, unë në fakt kam vetëm 2 deklarata të shkurtra të kryeministrit Edi Rama, i cili në kohën kur zhvilloi debati dhe gjithmonë me frazën e famshme kur do të flasim, i drejtohej studentëve dhe ja çfarë premtonte. E shohim dhe kthehemi përsëri në studio. Kërkesat do plotësohen 1 për 1 sipas afateve të publikuara zyrtarisht. Qarta e studentit, që faktikisht do të fillojë të shpërndahet në Tiranë brenda muajit maj, fillon me 40 shërbime, por është një instrument në zhvillim. Në vjesht, ne do të fillojmë të lançojmë garat e para për të filluar ndërhyrjet në infrastrukturë për auditorët, për laboratorët, për kampusin universitar. Faktikisht, jemi këtu sot në një proces që e ka zanafillën tek protesta. Nuk diskutohet. Jo se të gjitha këto gjëra nuk do bëheshin. Do bëheshin. Po nuk do bëheshin në një kohë kaq të shkurtër, nuk do të bëheshin bazuar me një dokument angazhimesh që është Pakti për Universitetin. Ishin këto deklaratat e kryeministrit Edi Rama. Përveç Doriani, dua dhe një tjetër nga studentët. Me radhë, do flisni të gjithë, lutem, si quhesh, cili fakultet? Jam Arben Malaj, fakulteti i drejtësisë. Ashtu siç e theksoi dhe Doriani, ne jemi këtu, domethënë për të protestuar përsërisht, për të ringritur sërish. Kë përfaqësoni, Arlendi, kë përfaqësoni sot ardhur? Vetëm veten apo domethënë në ndryshim nga hera e kaluar, për çfarë organizimi bëhet fjalë? Këtë radhë nuk ngrihen spontanisht domethënë studentët, por është një organizim i këshillave studentor, i vetë studentëve që janë shprehur dhe kanë artikuluar pakënaqësitë që kanë ndaj Paktit për Universitetin, ndaj kërkesave që ne kërkuam dhe nuk u plotësuan, gjithashtu janë të pakënaqur edhe me bursat apo me premtimet boshe që janë bërë studentat dhe duke parë gjendjen si ishin para protestës dhe gjendjen që janë tani, realisht studentët e shikojnë që nuk kanë asnjë ndryshim. Po ta kishit kryeministrin përballë, ju e dëgjuat se çfarë tha. Çfarë do t'i thoshit? Vetëm gjë që do i thoshim është se fasada dhe propaganda nuk bën më punë të studentët, edhe duhet të ulet realisht të punoj për arsimin, sepse arsimi nuk është as i djathtë as i majt. Arsimi është i shqiptarëve, është i rinisë shqiptare, është i disa brezave, i brezit tonë dhe i brezave që do vinë. Edhe nuk duhet ta lëmë të cunguar brezat për arsim jo cilësor, por duhet t'u japim një arsim cilësor dhe Shqipëria të ecë përpara me rininë e vet. Çfarë do ndodh nesër? Çfarë do ndodh nesër se do të flasim edhe për çfarë do të ndodh nesër konkretisht? Nesër do të ketë një bashkim mbarkombëtar studentor, shpresojmë të vinë sa më shumë studenta dhe do të protestojmë siç jemi mbledhur në dhjetor para Ministrisë së Arsimit. Para Ministrisë së Arsimit, po në universitetet e tjera, sepse koordinimi ka qenë mbarkombëtar, do të zhvillohet protestë dhe në universitetet e tjera publike? Kemi kontaktet edhe me universitetet e tjera, Korça ka dalë edhe me vendim pro protestës, edhe Shkodra gjithashtu, edhe Durrësi, gjitha universitetet kanë dalë pro protestës. Universiteti i Tiranës, gjithë fakultetet do të jenë pranishëm, edhe këtu në studio kemi pothuajse përfaqësues nga secili fakultet që janë, domethënë, pro protestës. Pro protestës. Unë do të vazhdoj sepse studentët janë protagonistët, por meqense kam 2 ekspertët që i njohin dhe ju jeni aty i prekni dhe për ditë, unë kam një pyetje të njëjtë për të dy të ftuarit. Albano e para, ka dështuar Pakti për Universitetin? Ju e keni ndjekur, e keni analizuar, e njihni mirë? E kam ndjekur protestën qysh ditën e parë, kur filloi tek arkitektura. I kam kaluar rastësisht aty dhe i pash një grumbull studentësh që ishin të shqetësuar. U informova nëpërmjet disa pedagogëve miqtë e mi dhe më thanë që janë acaruar për arsye sepse në një VKM për pagesën e tarifave kishin shtuar një klauzol që për provimet që një student qofse nuk ngel në një provim në qershor dhe do që ta jap atë në shtator duhet paguaj disa lek shtesë. Kjo përbënde një problem për studentët, sepse këtu nisi zanafilla e protestës, sepse u prekën xhepat e studentëve, sepse studentët për arsye nga më të ndryshmet, 1 apo 2 apo 3 provime i lënë, nuk i bëjnë. Nuk i bëjnë ose ngelin, i bëjnë ose marrin një notë që nuk u pëlqen dhe duan ta përmirësojnë, kështu që numri atyre që shkon në shtator për të përmirësuar apo për të marrë provimin që nuk kanë mundur të japin,
është shumë i lartë. Si pas një kalendari që dhe vetë studentëve vendosë, nuk do thotë domosdoshmërisht që nuk ka qenë... Qeveria me atë pikë fuse në xhepet e vetë, do më thënë një shumë të madhe të ardhurash, të cilat dilnin direkt nga xhepat e studentëve. Studentët cilët tarifën për të ndjekur atë vit akademik e kanë paguar, pra atë lloj shërbimi, shtetit e kanë kryer. Dhe këtu nisi gjithçka. Po. Për sa i përket pastaj ecurisë, të gjithë e pam se si eci. Për të ardhur në pyetjen tuaj, unë qysh nga fillimi ju ndoqa për këtë fjalën pakti me universitetin. Tani të gjithë studentët, unë këtu shikoj dhe studentë mi dhe kam kënaqësi që i shikoj, të gjithë studentët e din dhe kush nuk ka ditur edhe po ta lexoj në internet, është shumë e thjeshtë. Fjala pakt në gjuhën shqipe dhe në gjuhët e tjera evropiane do të thotë marrëveshje midis dy ose më shumë palësh. Marrëveshje e cila hartohet, bashkërendohet dhe bashkëpranohet. Do të thotë bashkëpranohet, bashkëfirmoset nga palët. Ky lloj pakti nuk është bërë në bashkëpunim me studentët. Nuk është marrë mendimi studentëve dhe nuk kanë firmosur studentët në dijenin time. Megjithatë studentët rënë dakord ta ndërprisnin protestën në momentin që pakti u bë publik, pavarësisht se nuk bën një nënshkrim, po themi simbolik të tij, por rënë dakord që ta mbyllin apo jo. Mos më bëni gaboj se dua ta bëj bashkëbisedim. Me sa e kam kuptuar unë, studentët nuk kanë rënë dakord për këtë gjë. Por ishte pjesë e provimit. Po, alindi mikrofonin, po. Studentët nuk është se rënë dakord me paktin, sepse ne deklaruam që pakti nuk i përfaqësonte pikat që ne kërkuam. Ne ndërprem protestën studentore duke pasur se po vazhdonte sezoni, mungesat po viheshin edhe kishte shumë presione mbi studentët. Edhe realisht studentët e ndjen veten kërcënuar. Çfarë presionesh? Presione me mungesa. Presione që po afroheshin provimet dhe studentët ishin të papërgatitur që pse mund dinin keq me notat. Edhe kjo i shtyu shumë student, edhe përçarja që filluan të nxisnin, i shtyu shumë student që tërhiqeshin realisht nga protesta. Pra, nuk është se pakti në vetvete, që në krye kur ndodhi, plotësonte pritshmëritë tuaja. Që në momentin kur shpall nuk i plotësonte pritshmëritë tona, edhe sot ne shikojmë që asgjë nuk ka ndryshuar. Siç ishim para, jemi edhe tani. Asgjë nuk ka ndryshuar, domethënë në universitete, sepse ne jemi ato që e prekim dhe hasim çdo ditë të realitet. Patjetër, jeni aty. Alban, mbaroj të lutem konceptin se duat dhe ke Rigelsi të shoh ca të dhëna interesante. Pra ne që në fillim nuk kemi të bëjmë me një pakt, po kemi të bëjmë me një dokument që qeverisë i bën komod për të shtyrë, për të transferuar disi problemi në kohë. Dhe kësa i arriti suksesshëm, por të mos harrojmë se nuk është as merita e qeverisë dhe as faji studentëve që greva u ndërpre ose u shua ose u sfumua pak nga pak. Ishin festat e dhjetorit, po vinin Rilindjet. Ishte kjo periudha e pushimeve që studentët kanë. Kështu që me atë të ftohtë që ishte, me kohë me shi, dhe me pushimet e zgjatura, plus me sezoni që vinin, këta nuk mund të rinin 15-20 ditë të pushimeve dhe të protestonin. Pra, protesta u shua pothuajse pak natyrshëm, unë do të paragonoja me dimrin rus, kur u mundën ushtarët e Hitlerit, Stalini përdori të njëjtën teknik. Tha, leti lë të lodhen, t'i ezauroj moti, koha moti do të bëjnë të vetën, dhe atëhere ata do të lodhen, do sfiliten. Në atë moment, pastaj doli në loj ky pakti. Ky pakti që nuk ishte gjë tjetër, por një dokument i hartuar, ndoshta ka qenë dhe i para përgatitur. Në fakt, kryeministri në fjalën e tij, me vëmendje po e dëgjoja, edhe kur Mariana Ligjisi e përgatiti, thoshte që këto gjëra ne kishim parashikuar të bënim. Protesta ndihmoi që ne të kishim afate më të afërta. Dhe unë, Rigels, para se të kaloj ke ty, meqense e kam përpara paktin, dhe unë këtu lexoj që ke kërkesa e parë, rritja e buxhetit të arsimit në 5% të GDP-së, gjë e cila e dim nuk është bërë me qëllim mundësimin e përgjysmimit të tarifës së studimit për çdo nivel studimi, për mirësimin e infrastrukturës dhe mësimdhënies, dhe afati i realizimit tot, dhe sistemi i konvikteve në arsimin e lartë publik, brenda një periudhe 3 vjeçare për ndërhyrje në rikonstruktime. Kërkesa e dytë, transparent me buxhetin nga Ministria e Arsimit, publikimit gjithë shpenzimeve online, tu kam Rigelsin që do të m'japi një dorë të mirë. Për këtë çështje është miratuar VKM-ja për garantimin e transparencës financiare në institucionet publike të arsimit të lartë, afati i realizimit prill 2019 për transparencë apikal. Kërkesa e tretë e studentëve, rritja nga 10 në 50% e peshës totale të votës së studentëve për të zgjedhur kandidatët për dekan, rektor dhe çdo fakultet ketë një përfaqësues studentëve në senatin akademik. Afati i realizimit qershor 2019 për ngritjen e grupit punës për hartimin e modelit statutit për institucionet publike të arsimit të lartë. Kërkesa e katërt, rishikimi i titujve akademik dhe verifikimi i plagjaturave të doktoraturave dhe teksteve mësimore.
është miratuar një VKM për kontrollin anti-plagjatur të disertacioneve për fitimin e gradave shkencore, u hap për konsultim publik draft ligji për kodin e sjelljes për integritet në kërkim shkencor në Republikën e Shqipërisë, krijimi i arkivit digital të doktoraturave, kërkesa e 5 mbështetur në 99 mbi këshillat studentore. Kërkojmë që bordi administrimit të institucioneve të arsimit lartë ketë numër të barabartë votash nga ministria dhe institucionet e arsimit, të shtohet një përfaqësues nga studentët, është miratuar dhe VKM-ja për përcaktimin e kritereve, procedurave të përzgjedhjes së anëtarëve të bordit administrimit, afati i realizimit prill-maj 2019. Kërkesa e 6, pajisja e gjithë studentëve me kartën e studentit brenda vitit akademik 2018-2019. Afati miratimi i 2 VKM-ve brenda janarit 2019, lëshimi i kartës për çdo student shtator-dhjetor 2019. Kërkesa e 7, ndërtimi i bibliotekave me standard europian dhe me libër universitar online falas për studentët në gjuhën shqipe, ku është miratuar VKM-ja për kace, afati i realizimit maj 2019. Kërkesa e 8, vlerësimi i performancës mësimdhënies me urdhrin për ngritjen e punës për ndryshimin e VKM-s për kodin e cilësisë arsimit lartë, në mënyrë që adresojmë në këtë kod shumë nga shqetësimet e ngritura nga studentët. Paketa 8+, këto pika nuk janë shtëruese, të tjera do të shtohen gjatë muajit janar pas një turi më shtërues që vetë kryeministri si dhe ministrat e qeverisë do ndërmarrin në çdo institucion të arsimit lartë në vend. Deri më tani pikat janë punësimi 1000 studentëve ekselent në administratën publike, krijimi i kampusit universitar të Tiranës, lidhja sistematike e institucioneve të arsimit lartë me fakultetet të tyre. Pra pak a shumë në vijat e përgjithshme, këto janë. Rigels, ju keni bërë një monitorim si qendresë qytetare lidhur me elementë që kanë të bëjnë me paktin e universiteteve. Faleminderit për ftesën dhe faleminderit që jepni dhe ju rëndësi dhe protestë studentëve dhe i keni dhënë dhe në dhjetor. Ne kemi monitoruar edhe vitin e kaluar dhe këtë vit, qoftë menaxhimin financiar të universiteteve, por me fillimin e paktit i cili është ndruar në VKM dhe akte politike, ne filluam të monitorojmë dhe ka një arsye pse përfaqësuesit e qeverisë nuk janë sot këtu, sepse pikat e paktit nuk janë plotësuar siç duhet. Para disa ditësh mbaroi sondazhi kombëtar i studentëve, që do të jepte zgjidhje disa problemeve të studentëve, siç ishin rankimi pedagogëve, siç ishin korrupsioni në universitete, ku ne kemi dëshmuar me studimin ton vitin e kaluar ku 73% e studentëve e pranonin korrupsionin pedagog student në universitete. Dhe ky sondazh duhet të publikohet në datën e para duhet të publikohet në datën 2 maj në faqen e internetit të Askalit. Unë e kam printuar dhe të rezultatet është nuk ka asgjë, rezultatet është bosh. Por dhe nëse mua letrën që ti bëjmë një. Dhe nëse do të ishte aty. Pra duhet ishte publikuar online në datën 2 maj rezultati i sondazhit. Studentët keni dieni për rezultatet e sondazhit? Mikrofonin? Nuk është. Ja, Rigel, si ta bëjmë bashkëbisedim që sondazhi që është bërë ka një pjesëmarrje 15% të studentëve nga i bie domethënë 85% e studentëve e kanë bojkotuar dhe arsyeja është sepse këta me politika që luajnë gjallin vetëm mosbestim dhe ne kemi parë të arsyeshme që ta bojkotojmë këtë sondazh sepse nuk keni besim. Pra është kriza e besimit. Problemi vetëm tek pjesëmarrja, është e drejtë, por problemi është e përmbajtja. Ky sondazh nuk jep te studentit asnjë pyetje, që jep mundësi për të denoncuar një pedagog. Më konkretisht, çfarë i mungonte? Nuk i mungonin pyetjet direkte për të individualizuar raste konkrete. Pra, filan pedagog na shet libri me detyrim, X pedagog na ka kërkuar para për notën e me rast. Shkojmë tek portali transparencës. I cili konsiderohet si një arritje e qeverisë. Çfarë ndodh me parat? Ne monitoruam vitin e kaluar, por edhe gjatë protestës, por edhe pas protestës, parat, se si shpenzojnë parat e studentëve në fakultete. Se po ta shohësh, ne menduam para se ta monitoronim që në kishë dhe në xhami nuk vidhen parat. Dhe në universitet. Tek dy të parat i ruan Zoti, tek e treta i ruan shteti. Por çfarë pam? Ne pam që rektor, dekan blinin makina super luksoze. Universiteti Elbasanit bleu 74.000 euro makina se të parat nuk përmbushtin kushtet e pamjes së jashtme. Pra kështu ishte në përshkrim dhe në dokumente që na kanë dërguar ne. Në çfarë periudhe ndodhte edhe kjo? Kjo ndodhte në shtator-tetor të vitit kaluar, por në këtë vit janë bler përsëri në 2019. Pra pas protestës më intereson, pra reflektimi pas protestës. Pas protestës, Universiteti i Tiranës po shkoi te një zë tjetër, ka siguruar godinën 436.500 euro. Sigurim godine me roje. Universiteti Politeknik 294.000 euro siguri godine. Përveç sigurisë të godinës ka siguruar pajisjet 20.000 euro, ka bërë dhe tender për kamerat. Tani nuk e dim, jemi në shtet që bën luftë, në universiteti jashtë do një garnizon ushtarak që të paguhet kaq shumë para. Kanë ndjenjë studentët këto shifra?
Sepse portali transparencës nuk përmban shifrat të tilla. Portali transparencës nuk e di sa nga studentët e kanë klikuar portalin, ja s'është djali që do të vetëm Rigels si ta bëj bashkëbisedim, vetëm një moment. Përpos, domethënë gjithçka që u përmend deri më tani unë duhet të citoj domethënë edhe gjendje domethënë që është realisht nëpër universitete, unë vi nga Fakulteti i Shkencave Sociale. Si student e shohim domethënë jetën universitare asgjë s'ka ndryshuar, domethënë që nga protesta, që nga pakti le të themi universiteti. Realisht nuk ka ndryshuar asgjë. Çfarë nuk ka ndryshuar? Më thuaj konkretisht. Njëjti montanitet dhe monotoni domethënë në mënyrën e dhënies së mësimit, mësimdhënie. Pra cilësia mësimdhënies nuk ka ndryshuar. Njëjtë, pikërisht, po. Edhe përveç asaj, domethënë edhe është caktuar dhe një bursë për studentët ekselentë dhe nëse do vini të pyesni, domethënë bëni një sondazh, realisht askush shumë pak domethënë mund ta kenë përfituar. Pse? Nuk e dim, domethënë thjesht ka domethënë justifikime. Jeni drejtuar autoriteteve? Pikërisht, po, ka justifikime që do hidhen muajin tjetër dhe realisht nuk ndodh asgjë. Bibliotekat u pasuruan me bibliotekat nuk janë pasuruar, domethënë madje tek Fakulteti i Shkencave Sociale që normalisht duhet të ketë diçka më shumë, sepse është një fakultet që profilizohet domethënë nga ajo pjesë dhe do të citoj domethënë s'ka as pak domethënë libra për sa i përket. Konviktet, vetëm një moment, Rigels para se të kalojmë. Konviktet, kush është konviktor këtu, të më thotë kushtet, a janë prej kur ka ndodhur ndryshimet, a janë bërë ndërhyrjet, ne kemi parë disa lloj sepse jetoj afër domethënë konvikteve, nuk jam konviktor, ama jetoj afër me konvikte dhe kam parë domethënë cilësinë dhe kushtet, sepse kam dhe miq, domethënë shokët e mi që jetojnë nëpër konvikte dhe janë po të njëjtat kushte, edhe domethënë ankohen sepse është i njëjti ambient dhe mos më keq sepse sidomos domethënë nga koha që është dhe e keqe dhe etj domethënë konsumimi i ambienteve. Po t'ju bëj një pyetje, nga ky pakt që unë lexova, sa përqind e tij është realizuar? Nëse do ma kuantifikoni. Mund të themi 0%. Jo, 0% nuk është, se transparenca fikale është hapur. Sepse do them këtë, sepse ne përmendëm pjesën domethënë realisht dhe uli tarifa, shkeni apo jo? Ma sqaroni një herë këtë gjë. Përveç thelbi është, më falni një sekondë. Thelbi është ligji i arsimit, edhe domethënë duke parë ligjin e arsimit. Pa shkuar tek ligji i arsimit, Që s'ka përveç asaj domethënë edhe bordi i administrimit ku futen duar domethënë. U bën dhe zgjedhjet për bordet e administrimit. Pse? Mikrofonin lutem dhe më argumentoni ato që do thoni. E dua të argumentuar sepse ju ndjekin edhe shokët tuaj. Atë për sa i përket pjesës bordit të administrimit, kjo është e freskët fare, si thua, sepse para disa ditësh i kishim zgjedhjet për bord administrimi në Universitetin e Tiranës, mjafton të shikoni si është ndërtuar procesi. Ministria thot 3 nga kandidatët më të votuar vinë në ministri dhe zgjidhen. Atëherë çfarë procesi demokratik ka në këtë mes kur detyrimisht më i votuari duhet zgjidhet, pse duhet shkojnë 3? Pra përsëri ka dorë Ministria e Arsimit. Po, e drejtë. Edhe më e keqja ishte se në zgjedhjet që u bën në Universitetin e Tiranës mbetën vetëm 3 kandidat dhe një kandidat mund të shkonte në ministri thjesht me 1 vot. Domethënë, a është proces ky? Pra studentët votuan por nuk zgjodhen. Kush është problemi i bordeve, Sonila? Problemi është tek parat. Pra studentët me protestën fituan janë antar bordi në tek Pakti, pra nëpërmjet zgjedhjeve. Po, patjetër, ishte pika. Sipas të dhënave që ne kemi, më fal. Po ishte pikë Paktit. Sipas të dhënave që ne kemi, sepse janë transferuar problemet Sonila. Ja, atëherë Albano Malaj vetëm të dhëna. Unë kam shumë respekt, e kam mik të vjetër në Facebook, sot është herë e parë, por nëse do të lë Rigels të vazhdosh me këtë ritëm, ke thënë disa gjëra që një njeri që e njeh universitetin, një njeri me kapacitet intelektual mesatar, që ka njohjet mesatare për universitetin, jo të mira apo të shkëlqyera. E di që të gjitha ato pika që nominove dhe ti aty dhe që lexoj Sonila, janë detyra funksionale të universitetit. Ore, kupton që do të thotë që të thotë qeveria studentëve ose të thuash ti ose unë apo Sonila pa dashje që shikon anxhin emrat e pedagogëve që nuk japin mësim. Po ti, a e di se si bëhet, më fal një sekondë, a e diti se si bëhet akreditimi një universiteti dhe vlerësimi brendshëm i një universiteti? Bëhet çdo vit, çdo semestër, çdo modul, ku studentët kanë një formular, ore mos shko shumë larg. Unë kam studiuar në Universitetin e Padovës dhe ne kishim një proces shumë normal, ishte detyrë funksionale e universitetit dhe e kryente me studentë. Problemi është që vendi ynë nuk ka bërë asgjë për cilësi. Po se Marova nuk do më kuptosh. Po shkojmë te cilësia, po sepse dhe ju Albano shumë më tej, thotë jo vetëm kaq, thotë Albano. Këto dy tre vogëlësi. Kjo forma e të hedhurit studentin kundër pedagogut është e rrezikshme dhe shoqërisht më Pakti ishte një marrëveshje. Polemo Pakti se Pakti është fasadë dhe ti e di më mirë se mua që është fasadë. Shiko, studentët ja kërkuan kryeministrit, nuk ja kërkuan pedagogëve kërkesat.
Pra, kërkesa e drejtuar dhe kryeministri premtoi se do të bëj kontroll plagjature. Nuk e bëri, është i paaftë të bëj. Tendenca që u ishte në janar ishte të përballeshin pedagogët disa studentë në takimet me kryeministrin. Kështë të tendencë të përballte pedagogët? Ekzekutiv, mund të themi që pjesë ekzekutivit kishe këtë tendencën përballje student. Djali, mikrofonin vajzës se dua të dëgjoj dhe vajzë. Përpara se të flas vajza, mund të bëj një Albano, të lutem. Preambull. Tani, disa studentë të zgjedhur bite babalarëve dhe të nënave janë marrë dhe janë çuar në takimet e kryeministrit dhe kanë dhënë disa mendime, që mendimet nuk ishin të tyre reale, po u ishin imponuar. Jeni dakord me këtë deklaratë? Ja ku janë studentët, po tash unë jam me studentët për ditë, unë kam 300 studentë. Patjetër, dhe unë dua zërin e sovranit të dëgjoj. Problemi që nisa unë ishte te bordet, pra pse synon qeveria të ka bordet? Problemin e bordeve unë e kam kapur që kur është bërë drafti i ligjit arsimit lajm. Ja, se kemi me shifra, Albano, ja të dëgjojmë me shifra, se publiku, shiko, ne jemi të fushës. Po pra, po spostimi vëmendjes te shifrat e rojet tek fasadat, na spostoni nga problemi i vërtetë. Albano, publiku që është në shtëpi, që nuk merret me universitetet tot. Kjo çështje që ka hapur Sonila, që ka hapur Tempora, e miratimit është ky vlerësim është subjektiv, që nuk është plotësuar. Ja t'ju themi pak me shifra që ky pakt, sado fasad, edhe ky pakt, se këtu mbahet qeveria, edhe ky nuk është realizuar. Pra në një mënyrë ose në një tjetër dua të jem korrekte me hedhjen e kësaj hipoteze, nëse pakti ka dështuar apo jo. Pavarësisht se studentët do të jenë nesër në protestë, do ta vënë përpara faktit kryer qeverinë. Ne jemi të jetë mendim, çfarë ndodhi me bordet e reja që u zgjodhen? U bën votime, por nuk u bën zgjedhje, sepse e tha studenti që kishim 3 kandidatë dhe këtë do të votonim, ministra zgjidhte këtë donte. Pse zgjidhte këtë donte? Se nuk ishte një rregullore për zgjedhjet. Nuk ishte rregullore për zgjedhjet. Aplikoi kodi procedurave administrative. Sepse mungonin. Kështu që dhe kjo vendosja e një studenti në borde ishte një fasad e është antilishme, se nuk ka student e ulët. Pjesëmarrja ishte ulët. Studenti i vitit 2 master ç'pun ka në bord? Ai dhe 2 muaj ikën. Se u shkarkuan antarët. Se u përshkruan atij të ngrënë dorën për pro apo për kontra? Se u shkarkuan antarët e vitër, sepse shpërdoruan parat. Po kush ishin antarët e vitër? Ishin persona kyç që drejton shtetin sot, drejtori thesarit, drejtori administratës publike e tjerë. Kush janë të rinj? Emërime politike. Janë emërime politike. Pjesa më e madhe janë emërime politike ose të lidhur ngushtë ose të ish deputet ose persona të cilët janë tashmë në listën e Këshillit Bashkiak. Pra synimi është vazhdon të mbetet i njëjtë. Qeveria kërkon të ketë kontrollin në universiteteve. Problemi është pse do kontrollin, sepse kontrollohen 23 milionë euro në vit. Kryetari Pesës. Po të hysh në Facebookun e tij e kishte Rilindjes. Në CV-n e tij. E disa para kanë 7 universitete, 23 milionë euro. Bëjmë në parim një shpjegim Sonila si funksionon 23 milionë euro kanë në dorë. S'është interesante kjo Albano, se rrotullohemi, arsim, ekonomi, gjyqje arbitrazhi, të gjitha përfundojnë ke këto para publike të shqiptarëve. Janë 23 milionë euro të shqiptarëve që janë në duart. Nuk janë lekë të tarifave të studentëve ato. Janë lekë të tarifave. Mënyra se si përdorohen paratë të shqiptarëve. Unë po them vetëm një gjë, në gjykimin tim, nëse ne merremi dihet që kushdo antar bordit vej, qeveria do fusi duart aty. Është sistemi problem pra. Sepse qeveria vendosi dhe rektorët, rektorët e universiteteve shqiptare ka vendosur qeveria. Nuk ka pas zgjedhje, ke universitete që ka dalë vetëm një rektor pa konkurrent. Sigurisht. E disha Jemi në Tempora, në transmetim të drejt për drejt në radio televizionin Ora, në radion Ora News, në 96.7 MHz, në YouTube, në Facebook, në studio, Rikthehen në protest, studentët nesër në 22 maj, në çfarë ore? 12, ne kemi her pas herë edhe këtu, le themi sloganin tuaj të vendosur, protesta kombëtare studentore tek Ministria e Arsimit, protestojmë për arsim cilësor, punësim dhe për të ardhmen tonë. Është marrë seriozisht. Rigels, për ta përfunduar në mënyrë telegrafike, gjetjet e tjera, të cilat do më ndihmojnë për të kuptuar edhe përqindjen e realizimit, dhe më pas me Albanon dua të kaloj tek struktura. Pse dështon ky pakt? Sepse nuk është treguesi monitorimit që e vërteton atë gjë. Po pse dështon ky pakt? Pra, kemi një bibliotekë online, po i marr pikat me radhë. Kemi një bibliotekë online të ofruar nga Ministri i Arsimit, por ajo bibliotekë nuk ju vlen fare studentëve. Në kontaktet që ne kemi pasur këta as aksesojnë dot, por së dyti nuk i përgjigjet kurrikulave që këta mësojnë në universitet, sepse kjo lindi si nevojë që këta nuk kishin paratë dhe nuk kishin paratë të shpenzonin për libra dhe universitetet duhet të blinin libra për bibliotekat e universitetit, por libra nuk kam blerë sipas të dhënave tona, Ministria ju ofroi një biblioteke e cila nuk është shërben fare studentëve. Digjitale. Digjitale. Po, patjetër. Bibliotekën digjitale. Unë jam duke punuar me diplomën sepse jam master viti 2 dhe librat që ndodhen tek biblioteka digjitale mund t'i gjesh kudo online.
dhe nuk janë libra fare funksional. Mund të them që kanë studime të viteve, unë jam për shkenca dhe më duhet tana shkencore, viteve 70, 80 dhe 90, gjëra që nuk ka rifreskim fare në punë dhe janë libra që gjenden kudo, në online. Kemi të bëjmë me tender dhe me faqe interneti, qoftë në rastin e portalit transparencës, qoftë në rastin e bibliotekës. Tek portali nuk përmban dhëna a nivel universiteti, pra tenderat për makina, për tira këta nuk i dallojnë dot. Pra, studentët nuk dallojnë dot se ku shpenzohen parat e universitetit. Kanë ndarë në fakultete. Pra, shkojnë në kërkim shkencor apo shkojnë në... Nuk ka asnjë lloj transparence me studentët. Ka një portal transparenca pikal, por nuk ka transparencë. Jo, Sonila e përmendët që ministrja ka nxjerrë një urdhër për transparencën, që universitetet duhet i publikojnë edhe në faqet e tyre çdo muaj. Nga klikimet që ne kemi bërë, asnjë universitet nuk i publikon. Nuk ka. Sot po të tani në këtë moment, po të hyjet online, po të klikohet? Keni universitete bunker. Ne na është dashur 2 vjet të gjejmë kush ishin anëtarët e vjetër të bordit. Ju lutem klikoni për hir të transparencës. Nuk ka transparenca pikal, po kemi ne. Klikoni dhe shihni. 2 vjet kemi shpenzuar stafi jon të gjej kush ishin anëtarët e bordeve të gjitha universiteteve. Dhe kur zbuluam, pam që ishte njerëz të lidhur me pushtetin. Tjetër? Kalojmë të konviktet. Janë bërë disa investime në Tiranë, por konviktet e rrethave nuk janë prekur dhe nuk kanë ndërmend të preken dhe nuk i përfshihen tek Pakti. Sa përqind e konvikteve janë prekur në Tiranë? Se janë 37 mos gabojnë në Tiranë? Gjithçka që po bëhet është vetëm fasadë dhe propagandë qofse do të shikojmë, edhe realisht domethënë kushdo që kalon nga konviktet të shohë kushtet dhe cilësinë që është shumë e ulët. Pra kemi edhe shumë studentë ankohen sepse edhe kanë smundje shëndetësore. Urdhëro? Prit, ja i vetëm një moment. Po, për një javë nuk punon. Është funksional. Ma je pak? Okej. Ka më shumë dritë ky, se llogaris për. Atëherë këtu jemi? Transparenca pikal? Çfarë ka transparenca pikal? Se nuk e dalloj dot. Është i bllokuar sistemi. Me cilën kamerë jam? Jam këtu. Opa. Kjo është, mund të klikoni, edhe vetë sistemi është i bllokuar. Transparenca pikal. Okej. Po, Rigels, mund të avjosh. Atëherë thamë, konviktet e rrethave nuk janë prekur. Nuk janë prekur, karta e studentit. Është bërë një ofiq për Bashkinë e Tiranës, por si do marrin kartë studenti Elbasani, Korça, Shkodra, Durrësi, pra në ligj, në nenin 100 të ligjit, thuhet që karta e studentit është një dokument unik, që do thotë është prodhohet nga Ministria e Arsimit dhe është përgjegjësia e Ministrisë së Arsimit. Në VKM që dolin 17 prill 2009-s, thuhet që në rast të njësitë 2019-s, në rast të njësitë të qeverisë vendore paraqesin kërkesë për prodhimin e saj, do u jepet. Çdo të thotë, çdo bashki bën tender për kartën, prodhon karta të ndryshme dhe hym në një kolaps. Ligji e thotë prodhohet nga pushteti qendror ose lokal, nga Ministria Përgjegjëse për Arsimin ose nga pushteti lokal. Është klauzola. Ne një dy thot Ministria Përgjegjëse për çështjet e arsimit përcakton kriterë. Nuk e kam, po e di që pushteti lokal mund ta bëj. Mund ta bëj. Po. Pra në rast se i delegohet. Dhe ajo nuk ligji i arsimit lart ka vite në fuqi dhe nuk është bërë. Ka 3 vite në fuqi dhe nuk është bërë. Atëherë, Rigels më mbarodhe e fundit. Së fundit, po. Përveç parave dhe të tjerave, për cilësinë e arsimit jemi zero, se brenda këtij muaji duhet mbaronte arkivi digital i doktoraturave, duhet bëshe kontrolli antiplagjatur dhe duhet i kalonte universiteteve në pikën që Ministria e Arsimit na ka kthyer ne një përgjigje dhe thotë që deri në datën 1 prill ka grumbulluar vetëm 12 disertacione. Atëherë, numri i studentëve është nënvizuar. Po, është. Atëherë, në funksion të arkivit digital, numri i disertacioneve të depozituara është 12 nga sa? Nga mira që ka në Shqipëri. Atëherë, ky është dokumenti i adhëshuar kjo deri në datën 1 prill. Ministria e Arsimit nuk i ka grumbulluar njerë, pastaj të bëjë softin, të kontrolloj, të kaloj universitetetve dhe të shikohen për rivlerësim. Edhe në gjykimin tim, Pakti për universitetin për ta mbyllur, qeveria për Paktin për universitetin ka treguar paftësi. Pra, përveç se ishte një premtim i pambajtur e tjera, por kur premton duhet i mbash. Dhe kur nuk i mban, përveç se ishte i premtim i paplotësuar, por është dhe imponim, diçka imponuar, do me thënë kundrejt të drejtës së studentit. U vendos në një formë të tillë, ndoshta sepse protesta ishte e paorganizuar, ndoshta sepse nuk ishte një kokë, ndoshta sepse u përçat, ndoshta sepse u intimiduat, ndoshta sepse ishte kaq gjenuine dhe kaq e thjeshtë në llojin e saj sa ka ujë që është shumë herë më të sofistikuar, të cilët dinë se si të ndërhyjnë. Dhe këtu nuk i vë emër askujt, asnjërs palë, asnjërs tjetër, mund t'ia vëmë gjithë politikës, kujt të doni juve. Pra, në këtë rast është një pakt që siç Albano nuk ka patur 2 palë, në një mënyrë ose në një tjetër keni qenë të detyruar ta pranoni, por ne sapo vërtetuam me fakte, edhe nga fjalët tuaja, edhe nga gjetjet e raportit monitorimit, se nuk kemi Albano në mënyrë tjetër për ta testuar, që ky pakt është i dështuar. Pyetja ime Albano është,
Pse është i dështuar? Nga duhet nisë këtë diskutim? Ku jemi? Do me thënë, në qoftë se nesër studentët ngrihen në protest, çfarë duhet të kërkojnë sipas teje që e njeh shumë mirë arsimin? Shiko, studentëve, unë kam bërë deklarata, kam bërë dhe shkrime, qysh në kryet herës kur filluan, dhe e dija se mënyra se si ishin hartuar disa nga kërkesat, e dija që do të dështonte. Aq sa fillova të dyshoj si kur këto kërkesa nuk i kishin bërë vetë studentët, po dikush ua kishte dhënë, sepse të kërkosh brenda një jave, ti thuash ministrës arsimit, shiko, më bë konviktet, kërkon një absurditet, se konvikti nuk bëhet, se tani e dim që llaçit e tullat duan kone vetë. Nuk është si punë e tarifës që e heq. Pra, e gjitha kjo ishte krijoi një artific, le të themi, që vonoi dhe studentët dhe i dha shkasat e qeverisë. Tani që t'i kthehemi asaj. Qeveria, qysh në hartimin e ligjit të arsimit lartë, e ka planifikuar që ta kap universitetin. Po pse intereson qeverisë të kapi universitetin? Që dhe ta dini dhe ju. Sepse qeveria çfarë është? Qeveria është ekzekutiv. Propozon, harton projekt ligje, merr vendime. Po kush ja bën oponencën qeverisë? Pra kush e ruan rojtarin? Se kjo është pyetja që duhet i shtrojmë vetes. E vetmja halk, le të themi, që i bënte opozit, ose le të themi, bënte oponencë vendimeve të qeverisë, ishte bota akademike. Tani, si ta kapim dhe këtë gjë, sepse televizionet i kapi. Gjitha ato tjerat që ju dini i kapi, universitetin i kapi, se kapi rektorët ai, kapi bordet, se rektorët nuk është se i ka kap dhe i ka të vetët, por rektorët janë totalisht pa fuqishëm. Bordet e administrimit, dhe tani mos të merremi më me këto zgjedhjet, hiqni dorë nga kjo, ju këshilloj, jo u zgjodh ky, jo u zgjodh ai, sepse kanë hyrë dhe analistë, mo kanë hyrë kolegë të Sonilës në borde, që se kanë haberin. Po është administratori i universitetit që zgjidhet nga bordi, dhe këto janë dy organe që japin llogari njëra tjetrës, dhe të dy organet komandohen nga qeveria. Senati dhe rektori nuk kanë asnjë gjë në dorë. Me që ishim tek Rigelsi... Më falë, sepse më nisë Mariana Legisi nga Ministria, më ka ardhur një link, që është adresa e saktë, që është funksional. Transparenca.al, nuk e di çfarë adresa ju ftoj që ta klikoni, pra është... Mund t'jetë hap dhe tani ajo, s'ka problem. Transparenca.al, ma nisim tani, unë për hir të transparencës, me qënë se kam lënë kariget bosh dhe kam kërkuar që në këto kariget janë dhe zyrtar, pikërisht për këtë arsye. Ajo në qëse do t'ishte hapur, do t'ishte në faqen e partë Ministrisë të Klajmet, atje që të dashur student për gjitha klikoni këtu. E pat, e klikuat, vis transparenca.al. Ajo është hapur tani, ndoshta janë duke ndjekur emisionin dhe e kanë hapur tani absolutisht. Po, vis transparenca.al. Atëherë ja ta hap dhe njëherë. Mariana, të lutem vendoseni dhe njëherë në vis në mes, transparenca.al. Po, Albano, më falë që të ndërpreva. Që të kthehemi tek monitorime dhe gjetjet që prezantoi Rigelsi. Dhe u pa që bordet... Më falë, bëhet fjalë për të njëjtën adresë që nuk funksiononte? Transparenca.al i shtoj nuk tani. Okej. Mo e kanë bërë tani më burë, mos e asë mos e diskutosh, është bërë tani e... është shafër logike, mos e duan dalin nga situata. Tani, të gjitha këto gjetje... I profesorit, po, profesor, do studentë ytë të bëj pak debat. Pjesën akademike, unë jam student i drejtësisë dhe di që shumica e pedagogëve në fillimet e krijimit kur po hartoi ligji për arsimin e lartë, gjithë shumica e pedagogëve ishin kundër këtij ligji, sepse ky ligj prek tërësisht autonominë e universiteteve. Ai ligj ka një histori të gjatë drafti, dhe ky ligj favorizon në mënyrë indirekte privatin, gjithashtu shkel autonominë dhe është antikushtetues me nenet 57 dhe 58. Unë jam Arlind Hoxha. Arlind, dëgjoj dashur. U ngrit një grup pune për të hartuar ligjin e arsimit lartë. Të gjithë anëtarët e këtij grupi pune hartuan një draft që ishte, le të themi, në një 70% që ishte pozitiv. Dhe dorëzoi draftin te qeveria. E merr qeveria tani, e fut në një universitet privat dhe me ekspertët e atij universitet privat lidhur me shoqatën e universiteteve evropiane, që është një shoqatë universitetesh të vogla, që mos bëjmë emra të këtyre tonave, që këta kishin, domethënë, një linjë operimi paksa të veçantë dhe gjas me ata orientuan këta tanë dhe u ndryshua drafti. Okej? Pra, grupi punës ndryshoi draftin. Grupi punës dorëzoi draftin e saktë dhe drafti u ndryshua. Unë i kam pas dhe i kam në email të gjithë draftet. Çfarë ndodhi? Me draftin e ndryshuar u bë sikur u shkuan nëpër universitet dhe aty u kundërshtuan. Por në universitet, përballë pedagogëve dhe studentëve, ky draft shitej sikur ishte i komisionit që ishin ekspert dhe ishte ekspert i ardhur nga Anglia të gjithë.
Tani, antarët e komisionit që filluan dhe ndërtuan draftin i dashur mik, çfarë ndodhi? Janë të gjithë në pozicione të larta. Kryetari i grupit punës është kryetari i agjencisë akreditimit. Të kujt akreditim? Se thonë po në akrediton anglezi. Më jepni një dokument universiteti ose të Tiranës nëse e keni, ku është në firme e agjencisë angleze ta shikoj. Edhe për më tepër nuk u pyetën grupet e interesit fare, as studentët, as pedagogët. Ishin copza me, po të themi copza ligjesh nga gjithë Europa. Akademikët më të shquar e kanë kritikuar dhe ekspertë e arsimit unë bashkë me ta, e kemi kritikuar qysh në kryet herës pa u bërë akoma ligj. Dhe gjatë kohës ai ka ndryshuar aq shumë sa nuk e ke iden. Pra, Albano, që mos të zgjatemi shumë në gjën, sepse nesër është protesta dhe unë jam e bindur studentët do të jenë të qartë, do më thonë vetëm pas pak kërkesat e tyre dhe kam dhe një pyetje tjetër lidhur kësaj radhe sa të hapur do të jeni për të patur edhe pedagogët bashkë me ju apo për të patur edhe qytetarët protest. Para saj, Albano, është gjeneza e këtij problemi ligji i arsimit lartë. Pra nëse nesër protestët, studentët ngrihen në protestë, nëse hodhen 70% të qeverisë në rastin e parë dhe nuk ja dolën ta realizonin, çfarë do të hedhin kësaj radhe? Sonida, përpara se të bëjë ligji i arsimit të lartë deri në vitin 2013, ikjet e maturantëve për studime jashtë shtetit kanë qenë nga 2000 deri në 3000 studentë, kështu maturantë, jo më tepër. Sot jemi në shifrat 14000, 15000 në vit që ikin. Qa do të thotë kjo? Do të thotë që ka një shkak që ka prodhuar këtë efekt. Dhe nuk mund të jetë rastësi tani që këto filluan nga 2015 me hyrjen në fuqi të ligjit arsimit lartë. Mo ju e dini që ligji arsimit lartë që ka detyrimin ligjor brenda një viti të nxjerrë aktet në ligjore, nuk i ka. Nuk ka shumë akte në ligjore, por për zgjedhjet në universitet ose për zgjedhjet në këshillat studentore, nuk ka akoma një akt në ligjor të saktë. Ka statut, ka rregullore për këshillat studentore të tjera. Por nuk ka, a tha kolegu tani që kishte probleme në zgjedhje se kishte mangësi ligjore. Atëherë, për mendimin tim, kam parë grupe të ndryshme që janë artikuluar gjatë protestës dhe ka disa qëndrime. Disa mendojnë se fajin e ka sistemi, disa mendojnë se fajin e ka ligji. Ne kemi menduar gjithmonë që fajin e ka zbatimi i ligjit dhe qytetaria e fortë e studentëve. Ne kemi ligje shumë të mira se ligji i arsimit lartë që nuk zbatohen. Jo, të flasim për ligjin konkret. Kemi ligjin për drejtën e informimit, është një nga 15 të mirët në botë. Dhe prapë nuk zbatohet. Ne ju thash 2 vjet derisa morëm emrat e anëtarëve të bordit. Pra problemi kryesor, unë nuk jam ndonjë fan si mathi i ligjit të arsimit lartë, por ajo që ne besojmë është që duhet të zbatohet dhe fakti që nuk është zbatuar nuk kanë dalë aktet, nuk janë ndërtuar. Është zbatohet kur Albano thotë shënimi është kapja e kjo është politike, kjo është politike, nuk ka të bëjë me. Shiko, tani efektet e ligjit u agravuan aq shumë sa arritën që prekën studentët. Sepse pedagogët e tjerë edhe brenda për brenda vetë mënyrës së zbatimit. Janë 3 shtylla që komandojnë universitetin parimisht sot. Është rektori, është administratori dhe është këshilli i administrimit. Tani, rektori është një figurë e zgjedhur nga studentët dhe nga pedagogët. Jemi dakord deri këtu? Okej. Këshilli i administrimit është 4 persona i zgjedh ministra dhe 3 të tjerë zgjidhen nga brenda universitetit. Këta nga universiteti zgjidhen me votë. Kurse këta të ministrisë emërohen, pra ti ke një këshill prej 7 vetave ku 3 janë të zgjedhur, 4 janë të emëruar dhe ata hiqen e vjen kur duan. Normal. Tani, këta të 7 gra e burra, ku 4 janë të ministrisë, zgjedhin administratorin e universitetit. Tani pikpyetja është kush e drejton universitetin? Kush e drejton? Ky është thelbi dhe kanë përshtypjen një ndër arsyet që studentët nesër janë në protestë. Dhe që ta dini një gjë tjetër, lutem, je shumë i nderuar. Dhe që të dini një gjë tjetër, fakti që po dështonte pakti, i ashtu quajtur pakt që po flasim sot ne, e kuptoi dhe vetë qeveria. Dhe çfarë donte? Donte të gjente një fajtor. Ore, sulmi ndaj Universitetit të Tiranës nuk ishte rastësor. Duhet të gjenden fajtorët dhe që të jenë fajtorët, jo pjesëtar të qeverisë duhet të jenë ose pedagogët, ose dekanët dhe rektori. Pra hajde të gjejmë. Albano, vetëm një moment, ju ndërpresëm një sekond, se më vjen nga, me qenë se unë kam lënë të hapur këtë studio dhe vetëm tani po më çojnë informacionet nevojshme dhe zyrtare, është një dokument që quhet Pakti për Universitetin e Curia, nuk e di nëse studentët e kanë patur, Albano apo Rigelsi në përduar, arritjet në kuadër të Paktit për Universitetin, pra zhvlerësimin që bën vetë qeveria për ecurinë e tyre, dhe janë të gjithë të dhënat, që nga bursat tarifat, qeveria ndërkohë që do ta aprin studentët.
Punësimin e studentëve në shërbimin civil dhe jashtë shërbimit civil, sondazhi kombëtar i studentëve, portali u transparenca, riformatimi i bordeve të administrimit, për zgjedhje e literaturës së huaj, unë kam të gjithë dokumentin. Unë do t'ju jap sepse është shumë i gjatë. Unë prandaj doja përfaqësuesit edhe një herë të nderuar përfaqësues zyrtar. Nuk zgjidhen duke kërkuar SMS, prandaj e hap studion që t'jeni në këtë studio të përfolur. Ju do ta keni në dorë që sonte, me qëllim që nesër kur t'jeni në protestë jeni dhe ju të saktë, sepse ky është një pretendim zyrtar i qeverisë për ecurin, e cila ka një mendim të saj për këtë ecuri, e ka dokumentuar me fakte dhe me shifra. Juve ju duhet për protestën e nesërme dhe për të kuptuar thelbin, sepse në qoftë se ju mendoni sikur edhe pakti të realizohej 100%, zgjidhte apo jo problemet thelbësore që ju keni, këtu pastaj diskutimi do të ndryshonte. Të kërkosh dhe të protestosh për një arsim më të mirë nuk është domethënë ndonjë tabu. Këtë duhet ta bëjmë çdo vit, duhet ta bëjmë 10 herë në vit, 20 herë në vit, sa herë na jepet mundësia. Jo, protesta është valvul shkarkimi. Nuk duhet ndaloj. Unë desha të rikthehesha pjesës protestës, ne ditën e nesërme kemi bërë një ftesë të hapur gjithë pedagogëve. Do donim që dhe ata të bashkoheshin me Albano, do jesh nesër je pedagog? Do jesh nesër? Unë nesër do t'jem aty, po që nuk do t'jem në krye. Protesta është e këtyre. Ju kanë ftuar. Do me mbështet si tyre. Ju pyet se ju kam këtu, nuk kam pedagog të tjerë. Rigels, ti je pedagog? Jo, ne ju dham artillerin tonë. Ja pritë mbaroj shoku dhe minjëherë. Unë doja të theksoja që ne i duam pedagogët më shumë se kur tani afër nesh, për arsye sepse siç shifet, pedagogët trajtohen si mësues gjimnazi, me rrogat e tyre që janë krejt minimale, por jo vetëm, ata përdoren tërësisht si mësues gjimnazi edhe në ambientet të universitetit, duke marrë laptopin dhe duke bredhur nga një stal leksioni tek një tjetër pa kurfar ndikimi. Duhet t'u jepet autoriteti që atyre u takon dhe duhet vlerësohen ashtu siç ata meritojnë. Mjafton shikosh vendet e Ballkanit, sepse tek Pakti për Universitetin duhet të theksoj që për sa i përket përfaqësimit studentëve që ne kemi kërkuar 50%, ndoshta mund të jetë tepruar, por aty kryeministri ka marrë për krahasim vendet të ndryshme të Europës. Pse vetëm aty ai merr krahasim? Pse nuk krahason pikat e tjera me vendet e Europës? Lutem, se është e rëndësishme. Pse nuk e shikon kryeministri që karta e studentit në përbot kemi pedagog që kanë 30 vite në jetë universitare dhe kur kanë shku jashtë kanë pas kartë studenti dhe sot e kanë akoma. Ndërsa ne sot në 2019 kërkojmë kartë studenti. Është gjëja më minimale. Pra, po më thojë Dorian, nesër ju jeni të hapur për pedagogët? Sigurisht, kemi qenë çdo ditë. Jemi të hapur për maturantët, sepse është vënë një, nëse jeni, është vënë kriteri mesatares. Mesatares të kishën shkruar dhe sot... Karta ime e studentit të universitetit. Kjo është kartë... Kam 10 vjetë që kam. Sa vjetë e ke këtë? Kam 10 vjetë që kam. Profesor, pra kartën e studentit... Karta e studentit nuk është shpëtimi i studentit. Në një moment që ju do kishin... Po na ndihmon. Jo, ajo ndihmon shumë. Por studentët në një kohë tjetër, ku gjërat e tjera, ato që janë ordinare, që duhen bërë, si pas regullave, duhet ishin bërë, kjo do ishte ajo që mund të protestonit juve. Dhe mjafton të protestonin një 50 student, sikur 50 student në një fakultet ose në një universitet protestonin, rektorati do merrte masa dhe qeveria, le të themi, e universitetit do merrte masa që ta rregullonte këtë pjesë. Por duhet të kuptojmë një gjë. Bordet e universitetit Rigels i tha që parë që antarët e bordeve kanë abuzuar, kanë shpenzuar lekët. Rigels, antarët e bordeve janë zarë. Mund të jenë njerëz shumë të nderuar në profesionet e tyre, por në pozicion janë zare që i luajnë, janë dhe kulla që i luajnë si të duan. Akoma pozicionet larta publike. Shiko. A e dini ju që drejtoresha administratës publike që ka krijuar portalin për punësimin Ore, ke njerës në ministri, në kuadër të Paktit, ishte antare e bordit në një universitet dhe u shkarkua sepse kishte shpenzuar keq paratë studentëve. Albano dhe Rigels, do të them diçka. Unë, ky nuk është një debat shtërues, ky ishte fillestar, sepse nesër është protesta. Unë që nga java e ardhshme do të kem hapësirë vetëm një moment, të lutem Dorian. Po, patjetër, se me ju do ta mbyll. Albano dhe Rigelsi më ndihmuan të kuptoj edhe nga këndvështrimi pedagogut, por edhe nga këndvështrimi i një OJF-je të rëndësishme si qendresa qytetare, që ky pakt për universitetin ka probleme realizim. Unë do t'ju jap hapësirë, duke filluar që nga Tempora e ardhshme,
pjesëve të caktuara, pash Albano sot edhe në postimin që kishe bërë në Facebook, shumë zonja dhe zotërinj, madje kishte edhe disa zonja që pyesnin për këtë çështje që po më thoje, të maturanëve, për çështjen e ndryshimit të Më kanë ardhur shumë mesazhe për problematikat nga të paimagjinueshme. Të gjitha duhen trajtuar dhe ky është problemi, sepse ne paktin e universitetit e kemi parë si një të tërë, pa më të ndryshimin e qeverisë dhe menduam ky është qëllimi. Unë kur kam lexuar tek Albano pash nga ta kapësh arsimin. Po nuk e para ato që janë inbox sepse jo të gjithë kanë kurajë. Nga ta kapësh, kështu që kjo është një bisedë fillestare për të kuptuar kontekstin, atmosferën e asaj që do të ndodhë ditën e nesërme. Kam lexuar shumë lajme kontradiktore, të ndryshme që kanë qarkulluar në lidhje me këtë protestë, prandaj doja të ishim transparent, të qartë për ato që në 22 maj kanë vendosur të bëjë Këshilla Studentore të Universiteteve Publike të Shqipërisë. Dorian më thuaj, pikat. Po, patjetër, se Doriani në fund me ty. Juve në telefon. Audion, se dëgjoj pak djalin, po. Doja të përmendja pak linkun që ju erdhi juve në telefon për pretendimet e qeverisë për që kanë zbatuar paktin në universitetin, për të mos përmendur që pakti i universitetit është thjesht fasadë dhe shumë i dështuar. Tani le ta marrim që ata e kanë plotësuar, por unë si një student që jam 5 ditë të javës në ambientit e shkollës, por mos të thënë 7 ditë të javës, unë po shoh që gjendja e universitetit është më e mjerueshme se çka qenë. Le ta themi që është akoma më e mjerueshme dhe unë nuk e kuptoj se si qeveria pretendon që ka bërë diçka për jetën universitare. Se nuk ka më fuqi senati për të menaxhuar universitetin. Nuk ka, nuk ka. Siç ka Dorian për ta përmbyllur sepse jam në fund. Jam në fund. Të dy zotrinj, faleminderit sepse dhe zotria përmendi shumë gjëra të rëndësishme, por ne jemi, siç e tha dhe ju, ne jemi tek kërkojmë gjërat më minimale. Patjetër, jeni ata që unë do të përmend disa prej pikave, ndoshta edhe mund shkurt në mënyrë telegrafike, Dorian. Reduktimi 50% i tarifës masterit, heqja e tarifave plus për provimet e prapambetura, të mbahet kriteri gjuhës së huaj dhe të jepet si provim në fakultetin e gjuhëve të huaja, me një tarifë minimale të përballueshme për çdo student, sepse siç dihet ne paguajmë shumë lek për të mbrojtur gjuhën e huaj nëpër 300 euro shkon. Po. E vërtet. Rankimi i programeve studimit, të vendoset paga minimale prej 300.000 lekësh gjatë periudhës së stazhit. Kemi rreth 5.000 studentë të cilët bëjnë stazh, të cilët mbarojnë për mësuesi, janë tek Fakulteti i Shkencave që ka natyrës, që ka gati 8 deg që nxjerrin mësues për gjithë Republikën, bëjnë një vit stazh, nuk paguajnë as lek, u ikën një vit kohë nga jeta universitare. Reforma e kurrikulave mësimore, rritja arbitrare e mesatares pa asnjë konsultim publik për maturantët, siç e thashëm më përpara, respektimi i parimit procesit Bolonjës për të drejtat që duhet të kenë studentët e programeve 2 vjeçare postsekondare për të transferuar kredite dhe për të vazhduar studime bachelor. Zbatimi i ligjit të AL-ve për bursa ose tarifa zero për studentët që ndjekin programe në deg prioritare siç janë IT, gjeologji miniera, inxhinieri mekanike, energji të rinovueshme, shkenca bujqësore dhe bujore, kimi, fizik, matematikë e tjerë. Investime urgjente për kabinetet e IT-s dhe laboratore didaktike në çdo departament për mësimdhënie studentët e bachelorit dhe për studentët e bachelorit dhe të masterit. Siç dihet, laboratoret janë në gjendje Tani, aty përmendet sa parimet Bolonjës që duhet jenë vetë ato. Duhet ishin, a priori. Duhet jenë vetë ato. Po ju përmend këto të siguroj që këto janë gjëra minimale. Ja ta mbaroj edhe pak. Bambaro, të lutem. Rritja e peshës së votës studentore. Po kaloi 5-6 kërkesa. Shiko, po këto realisht tona prekin. Dorian i mbaroi, përfundoi. Atëherë unë dua ta mbyll me fjalën që nesër ftojmë çdo të ri, çdo student, çdo prind, çdo qytetar të na bashkohet. Sot ne po protestojmë për arsimin, po nesër do na duhet protestojmë për shëndetësinë, për gjitha sektorët që unë do kisha edhe një sugjerim për protestën e nesërme. Ju pikën e parë të protestës, sepse ju nuk po protestoni thjesht për ato tarifat tuaja. Veç asaj shohim që është kthyer në monopol. Ju thatë, unë dëgjova një fjalë që ne po protestojmë dhe për të ardhmen dhe për ata që vinë mbas nesh. Në rast se ju protestojmë për ata që vinë mbas jush, ju duhet të thërrisni në loj maturantët që dalin si vjetë, sepse është një gjë shumë e rëndësishme. Ky sistemi që proklamohet dhe po ekzekutohet me rit preferencë, ky nuk është i parashikuar në këtë ligjin e lartë, dini apo jo? Po, e vërtet është. Do me thënë, këta të ndajnë me merit dhe me preferencë, nëse që ta din... Eftuan, Doriani tha dhe më herët ftoj dhe maturantët dhe maturantëve që do shkojnë mish për top.
Unë kam vetëm një pyetje të fundit, po, çfarë të thuash? Vetëm ta mbyll me diçka deshe, domethënë shohim sepse përmendëm dhe para më përpara dhe duke përmendur para shohim që është kthyer në një monopol dhe biznes, edhe duke u kthyer në biznes. Po se si dish para, në? Kur do të gjesh. Edhe duke u kthyer në një monopol dhe biznes, unë dua t'i them domethënë këtyre protagonistëve që shikoni se studentët nuk janë, universiteti nuk është biznes dhe studentët nuk janë klientët tuaj. Okej, dhe një pyetje të fundit, vetëm me një fjali përgjigjen. Atyre që paragjykojnë se pas jush ka forca politike që duan të... Po, djali, se me njëherë kishte dorën të ngritur. Përgjigja që ke. Këtë gjë unë desha ta shpjegoja, faleminderit që pyete tani. Për forumet partijake, si që Freshi, Forumi Partisë Demokratike dhe LRI-ja, Lëvizjes Socialiste për Integrim, në qoftë se ata student vinë në protest pas simbole partijake, janë më se të mirëpritur dhe askush nuk ka të drejtë që ata t'i largoj apo që t'i kryqëzojnë më vonë. Pastaj në qoftë se ata student vinë me simbole partijake dhe me thirrje partijake, normalisht ne duhemi të parët që ata do t'i nxjerrim nga protesta. Kjo është gjithë. Djali të fundit atëherë, me qenë se e ke mikrofonin. Unë do thosha që të gjithë jemi njerëz, politika është ajo që e drejton njeriu, secili mund të ketë bindje që anojnë nga njëri krah. Patjetër. Por në fund të ditës jemi student dhe të gjithë i dim problematikat që ka universiteti dhe i shohim për ditë dhe i prekim dhe aty po dalim vetëm për ato dhe për asnjë gjë më tepër. E di çfarë kuptova nga gjithë kjo bisedë, duke falenderuar shumë Albanon, duke falenderuar Rigelsin, do t'ju kem përsëri Albanon, do të të ftoj sepse do merrem me arsimin seriozisht nga ky moment e tutje. Falenderoj studentët, po më kujtohet gjithmonë shpreha e famshme, që kur ndodh herën e parë, tur për ata. Kur ndodh herën e dytë, tur për ju. Studentët i shoh shumë të pjekur, shumë të vendosur dhe kanë mësuar nga e shkuara. Unë uroj suksese për të arritur me arsimin atë që kemi qëllim të përbashkët, sepse shtyll funksionale e një vendi. Publicitet për të u rikthyer, kjo është protestash, të shtunën 25 maj një tjetër, kombëtare Opozites. Po alternativa në Shqipëri, vetëm pas publicitetit në ndiqni. Jemi në Tempora, në transmetim të drejt për drejt, në këtë pjesë të dytë të programit. Në 25 maj protestohet, protesta e radhës kombëtare Opozites shqiptare, por pak ditë më parë ishte kryeministri i vendit, i cili në një takim ata që janë kandidatët për 61 bashkit në vend, foli në mënyrë të qartë, të prerë, i vendosur me një gjuhë të ashpër, lidhur me faktin se jo vetëm që do të marrin pjesë në zgjedhje, por nuk do të lejojnë prishin e tyre, duke folur edhe një herë për zbatimin e ligjit që çon deri në burg, apo duke kërcënuar edhe me heqje vizash nga Bashkimi Evropian apo nga Shtetet Bashkuara të Amerikës për gjithë ata që do tentojnë të mos lejojnë zhvillimin e zgjedhjeve në 30 qershor. Kërkesë paraqitur kjo në fakt nga opozita shqiptare. Pikpyetjet në këtë moment janë shumë të mëdha, sepse të nderuar teleshikues, duam apo nuk duam ne, sovrani, populli në këtë moment është bërë shumë i rëndësishëm për forcat politike. Nga njëra anë kuptohet shumë mirë për kryeministrit vendit Edi Rama, i cili do të kërkonte në datën 30 qershor një pjesëmarrje sa më të madhe për të vërtetuar mbështetjen e fortë ndaj tij. Nga ana tjetër opozita, e cila është në protestë eksaktësisht për të treguar se sa mbështetje ka në popull për të rrëzuar një sistem i cili nuk mbahet dot më këmbë dhe ka dështuar. Prandaj në këtë rast syt e veshët janë nga ju. Nuk bëhet fjalë më vetëm për blerjen e votës, por për të kuptuar alternativën e vërtet për Shqipërinë. Dhe për të folur për këtë çështje, pikërisht në të Nyje Gordiane ku ndodhemi, kam të ftuar në studio disa emra të rëndësishëm. Nga e majta shqiptare, zotin Arben Malaj, ministri i Financave, nga e djathta, zotin Aleksandër Biberaj, antar i Këshillit Kombëtar të Forcës Politike, analistin e njohur, drejtuesin e Gazetës Liberale, Ervis Iljazaj, ftoj në studio. Falimderit që më erdhët dhe gjithmonë pak e sfostuar në kohë, sepse përgatitemi për të tjera protesta. Nesër studentët janë, nuk e dija i ndoqët, a patët mundësi të ndiqni deklarimet e studentëve, mesazhet? Ne i ndjekim për ditë në auditoret tona, i dim shqetësimet e tyre dhe i mbështesim. I sublimuar një rikthim protesta? Unë besoj se protestat janë elementi më i shëndetshëm i demokracisë. Ato duhen konsideruar si një kontribut pozitiv, me ta duhet negociuar me seriozitet, me përgjegjshmëri dhe gjithçka për cilën bie dakord, duhet parë si një detyrim ndaj mirasimimit të një kombi dhe jo si pjesë e një situate paraelektorale apo paselektorale. Në fakt, zoti Biberaj pati, e kam lexuar rrjetin me kujdes këto kohë, pavarësisht se i ka dhënë mundësi për të folur shumë njerëzve që duan dhe të flasin keq ndonjëherë dhe të mos arsytojnë, për të mos thënë atë që ka thënë Umberto Eco. Ka dyshime që mund të jetë një lëvizje që ka pas o Partinë Demokratike, o një nevojë për të tërhequr vëmendjen nga ana tjetër, pra konspiracioni është shumë i madh. Ju vetë, si e shihni këtë ringritje të studentëve, le të themi si një vatër tjetër e mos funksionimit të sistemit?
Ringritja e studentëve ose protesta e studentëve që filloi në dhjetor vitit kaluar, mendoj që nuk ka pasur asnjë sfond politik. Ne kemi qenë çdo ditë në auditor dhe faktikisht e kishim ndjerë që diçka po lvizën. Ato ishin absolutisht të pakënaqur dhe pakënaqësia natyrisht ishte ndaj qeverisë, ndaj ligjit të arsimit të lartë, ndaj trajtimit që i bëri studentëve, kështu që mendoj që ka qenë një lvizje e pastër studentore. Pastaj mund të futen komponente politike gjatë zhvillimit protestës, por mendoj që ka qenë një protestë e cila pati sukses të jashtëzakonshëm. Ervis, për ty kam një pyetje tjetër që lidhet me protestat, jo vetëm studentët. Ne kemi parë protestat e banorëve të Astirit, vijon protesta për teatrin. Ka protesta, do të shohim vetëm pas pak për çështje sekondash, edhe se pritet kryeministri me protesta, ndjen që ka frym? Domethënë, këto protesta që zhvillojnë, është frym? Ka filluar të krijohet nevoja për një ndryshim, nuk ka rëndësi se si do vi. Po shiko, ndjet qartë që ka një pak kënaqësi ndaj qeverisjes. Se në çfarë niveli është ajo dhe çfarë rezultati do të arrijë ajo, kjo mbetet për tu parë edhe nga aksioni opozitar. Po që ka disa çështje thelbësore që shqetësojnë shoqërinë shqiptare sot, duke filluar që nga mirëqeverisja, duke filluar që nga ekonomia, duke filluar që nga imigracioni në numër të madh të rinjve shqiptar, pra sot shoqëria shqiptare gjendet përpara disa pakënaqësive ose problematikave thelbësore që duan zgjidhje. Dhe në këtë kuptim, sigurisht që pakënaqësi të tilla, si thua, frymëzojnë edhe revolta qytetare, edhe protesta qytetare. Nëse këto kanë arritur masën që të bëjnë që qeveria ose Edi Rama të largohet apo jo, se në fakt kjo është thelbi i pyetjes kësaj pyetje, kjo mbetet për tu parë deri tani. Studentët nuk kanë këtë kërkesë politike. Jo, e kanë në tërësi për protestat. Ervis Iljazaj për çfarë protestë studentore? Profesor, ideja është tu, me që e hapët këtë bisedë, që studentët duke kanë këtë kërkesë, në gjykimin tim kanë bërë dhe gabim, Xhanëm, nëse se kanë këtë kërkesë. Sepse u duken si të kompleksuar shpeshherë, sepse studentët nuk janë vetëm student. Janë edhe të majt, janë edhe të djathtë, vinë edhe nga familja me qytetar. Ja, do shtoj diçka pas. Dhe kësaj kërkese, nëse janë të pakënaqur me këtë qeveri për arsimin në Shqipëri, le ta kërkojnë dhe largimin e qeverisë, se nuk është ndonjë çudi e madhe. Pra nuk është situash, nuk duhet të druhen nga një lloj kompleksi që kanë pasur për të kërkuar largimin e ndonjë qeverie apo ndonjë ministri. Se në fundit, nëse është përgjegjësi, po, patjetër. Nëse arsimi është në këtë gjendje, siç e thonë studentët, atëherë këtu ka një përgjegjës dhe përgjegjësi është qeveria ose kryeministri, le ta kërkojnë edhe këtë, le ta artikulohen dhe politikisht, se nuk është ndonjë problem i madh. Po artikulimi politik i studentëve mungojnë, ndoshta të kompleksuar nga kjo ideja që gjithmonë protestat në Shqipëri janë të nxitura nga një palë politike apo një palë tjetër dhe nuk e krijuar. Pranojmë që kemi mjeshtra të manipulimit të protestave. E mbylla dhe po ja lë kohën kolegëve, ideja është unë nuk merrem me shikon, ne në Shqipëri duhet të mësohemi një herë për gjithmonë që mos të merremi me çështjen se kush i bën protestat, po të merrem me problematikat që ngre protesta, qëndrojnë apo jo, janë të drejta apo jo, s'ka rëndësi se kush i bën. Jo vetëm aq. Dhe këtë e kemi si problem. Çfarë ndryshon ato edhe në themelet e funksionit? Sepse për shembull, pyetja që shtrojmë tani që kemi arritur është protesta e 6 apo e 5 kombëtare e Partisë Demokratike, e humba numërimin. E 5 kombëtare, nga që u zhvillua edhe të hënës, pas të shtunës. Dhe pyesin me të drejtë, deri në shpik ka arritur kjo protestë. Dhe nëse ti dëgjon gjuhën e kryeministrit vendit, i cili e ka marrë në vetë të parë misionin e avancimit të kësaj situate edhe në kushte të paprecedenta, praktikisht pyetja është, i është tronditur ndo pak kryeministrit ajo vetë siguria për të shkuar drejt procesesh që në pamje të parë mund të ngjajnë të lishme, por nuk sigurojnë legjitimitet, dua të ndiqni pamjet se si kryeministri i vendit Edi Rama është pritur të paktën në ditët e fundit nga banorët kur ka vizituar qytetet e ndryshme të Shqipërisë. Sot kemi një ndarje në istikam të palëve, njëra e vendosur për të mos vijuar me Edi Ramën dhe pala tjetër e vendosur për të mos vijuar me opozitën. Në këtë qëndrim të ashpër është shumë e rëndësishme të kuptojmë çfarë mendojnë njerëzit. Shihni pak si përballet Edi Rama sot në Shqipëri. Nuk ka qetësi për Edi Ramën, protestat po e shoqërojnë ngado. Jo vetëm përballë kryeministrisë dhe parlamentit, por edhe kudo që ai shkel dhe zhvillon takime politike. Në Shkodër ishte rinia ajo që i zuri prit Edi Ramës.
Edhe në Elbasan përplasin mes qytetarëve dhe policisë. Përplasjet nuk kursejnë asisht deputetët demokratë. Ndërsa të tjerë deputetë si Luciano Boçi shoqërohen edhe në komisariat. Përplasjet mes gardës dhe qytetarëve kanë qenë thuajse në çdo takim të kryeministrit, e kjo ka sjellë edhe masa të shtuara nga Garda e Republikës. Numri efektiveve që shoqërojnë kryeministrin është i madh. A ka më shumë efektiv që shoqërojnë Edi Ramën apo qytetarë që protestojnë? Përplasjet kulmuan në Unazën e Re. Këto ishin pamjet. Me të drejtë publiku mund të pyes, në këto kushte ku ndodhemi, pavarësisht alternativave, nuk kemi shkuar ende. A mund shkohet në zgjedhje, mund të avancohet me qetësinë sikur asgjë s'ka ndodhur? E pare, mbi gjitha unë do të falenderoj që më prezantove si përfaqësuesit majtës progresiste, dhe unë them që është kënaqësi për mua është mirënjohje që të vazhdoj të shërbej të majtës progresiste në vendin tim, ku dallimet për politikat arsimore janë të qarta midis majtës dhe djathtas. Ajo që do të theksoja për studentët është, jam dakord me kolegun, që studentët mund të jenë një fosh lëvizje për ta ndryshuar vendin tërësi. Këshilla ime e parë publike ka qenë për ta që ju nuk mund të ndaheni nga pjesa tjetër e shoqërisë. Nuk mund të thoni ne duam 5% buxheti për arsimin e lartë, sepse teoritë moderne të arsimit fillojnë që nga çerdhja. Jo për arsimin e lartë, për arsimin, ë, 5% që mos gabojmë total. Ata vetë janë më shumë të prerur për çështjet e tyre, po ti shikosh topik si i kanë aty. Lidhur me pyetjen tuaj, unë besoj shumë në analizën që ne kemi bërë një grup ekonomistësh të vendit tonë, që ajo që lidet politik duhet mendojmë se duhet bëjnë kompromis është ekonomia, nuk është politika. Qofse ata do bëjnë marrëveshje bazuar mbi parime politike, ata do shkojnë në zgjedhje pas zgjidhje. Pra do sigurojnë mbijetesën e tyre. Qofse ata do të kuptojnë që rënja ekonomike prodhon varfëri, prodhon pabarazi, prodhon probleme të thella sociale, e bën vendin më të varfër shpirtërisht dhe ekonomikisht, dhe shenjat janë, dhe unë jam i bindur që kryeministri e ka informacionin se çfarë po ndodh me ekonominë shqiptare dhe me buxhetin shqiptar, atëherë ky është testi real i leadershipit të Ramës. Ka kaluar një jetë të gjatë në politikën shqiptare, tani ka një test përballë. Do të mbetet thjesht një kryetar partie apo do të marrë përgjegjësi për vendin. Argumenti se po të krijojmë ne precedentin që kur dikush lë mandatet, kjo do veprojë dhe në partitë e tjera, unë di që dhe Internacionale Socialiste e ka humbur ndikimin ndërkombëtar. Nuk i ka mbetur përgjegjësia Partisë Socialiste e Shqipërisë të mendojë se ky fenomen mund të përhapet kudo, sepse do ndryshojë një gjë. Çështja është në legitimitetin që krijon, sepse ju përmendët pa barazinë dhe pa drejtsinë, që në fakt unë mendoj janë burimi i Po ju përdor rastin kur Partia Socialiste u përball në 2001 me faktin që në mënyrë matematikore në Lushnjë u arritën të merreshin rreth 13 deputetë. Nga pikpamja ligjore, për politika nuk është ligjore, është moral, ne kishim bazën ligjore. Në atë kohë unë kam qenë kryetar grupit dhe negocioja edhe me Bashkimin Evropian dhe përgjigjja e tyre ishte qartë. Ne nuk po vëmë dyshim legitimitetin, ne nuk po ju vëmë në dyshim shumicën për ta zgjedhur ju qeverinë, ne mendojmë që ju nuk e keni të drejtën morale me këtë kalkulim matematikor të zgjidhni presidentin e vendit. Dhe ne nuk e çuam vendin në krizë. Nano u tërhoq nga ambicia ti për president, do bëj një kompromis dhe u zgjodh Sot e ka të drejtën morale Edi Rama ta çojë në zgjedhje lokale, sepse ai është deadline-i, pra fati i parë i përballjes me një datë kushtetuese. Pa u ngrënë kohën kolegëve. E ka të drejtën morale ta çojë në zgjedhje apo jo? Apeli im publik edhe për Ramën është ky. Ai mund të bëjë çfarë të dojë me pushtetin e tij, por nuk qeveriset më pas zgjedhjeve pa pjesëmarrje të opozitës. Nuk qeveriset. Në 2005 Partia Socialiste kishte mundësinë të merrte mandatin e tretë. Dhe është lëvizur për 2-3 vota, dhe në balotazh.
Dhe ne kemi diskutuar brenda Partisë Socialiste. Ishte koha që ne vajtëm në zgjedhje me protesta, ishte koha që nuk u votuan ministra e Partisë Socialiste, ishte koha që vendi ishte në një situatë vështirë politike, dhe gjëja që i bënte më mirë Shqipërisë ishte rotacioni, sesa mbijetesa jonë me mandat të tretë. Kjo është përgjegjësi edhe qytetare dhe politike. Zoti Biberaj, Zoti Rama në fjalimin që mbajti, besoj e keni ndjekur edhe me përfaqësuesit, kandidatët për 61 bashkit, ishte shumë i ashpër. Gjua e tij ishte më e fortë se sa një takim i mëhershëm që zhvilloi me gazetarët ku vendosi edhe një paqe, le të themi, në komunikimin me ta. Në një farmase, analiza politike e ka përkthyer si një nevojë për të mbajtur fort, fuqishëm në instikam elektoratin e vet, dhe nga ana tjetër të sigurojë një pjesëmarrje të mjaftueshme në zgjedhje që do t'i jepte legjitimitet. Në fakt po e çon betejën pikërisht aty kudo Edi Rama, sepse dhe ju nisët protestat me idenë për të mbledhur sa më shumë njerëz që të jepnin legjitimitet edhe aksionit tuaj politik. Natyrisht që qëndrimet e zotit Rama nuk kanë as pak realiste. Unë e shoh atë si shprehje të frikës që e ka kapluar, dhe gabimi i parë është gabimin e parimet principiale të demokracisë. E para, nuk mund të ketë zgjedhje pa opozitën. Kam një kontratë me qytetarët të Edi Rama. Kam kontratë me qytetarët për të çuar mandatin deri në 2021. Modeli që po përdor, fatkeqësisht pas 30 vitësh, të kujton modelin e Ramizalisë. Në vigjiljet të pluralizmit, Ramizalia u përpoq që të paraqiste një model pluralizmi jo real, me organizatat e masave të asaj kohe, për të gënjur Komitetin Ndërkombëtar që në Shqipëri ka pluralizëm, dhe zgjedhjet kanë qenë parapara për të bërë me 10 shkurt. Me 8 dhjetor filloi Lviza, është krijuar Partia Demokratike dhe parti tjera. Flasim për një Shqipëri të izoluar për të cilën informacioni ishte... Por modeli sjelljes së Edi Ramës është i njëjtë. E dyta, një fjali tragjik komike e tij që ju thot antarëve të partisë vet që shkonin bazë. Të njëjtën gjë ju tha Ramizalia në dhjetor 90. Shkonin bazë, sjarroni poplin se studentët nuk kanë të drejtë. Pra sjellja dhe reagimi i tij është në kundërshtim me parime dhe principet bazë të demokracisë. Por opozita ishte në proces. Tani jeni jashtë procesi. Frika është që në këtë veprim të Ramës, i vendosur përballë publikut, ju jeni jashtë procesit, a mjafton protesta? Rikthehemi janë jashtë procesit ligjor, por nuk janë jashtë përfaqësimit të njërimeve politike në politikën shqiptare. Në zgjedhjet e vitit 2017. Zoti Basha dhe Partia Demokratike i dha mundësinë përmet një marrëveshje që të zhvilloheshin zgjedhje të lira të ndershme sipas standardeve, gjë që nuk ndodhi. Tashi dolen edhe përgjimet dhe u vërtetua katërcifërisht që ato ishin zgjedhje të manipuluara. Opozita ishte fasad, sjellja e qeverisë shumë arrogante, shumë prepotente, e zhytur në krim, e zhytur në korrupsion, vendi u mbulu nga droga, dhe opozita nuk kishte asnjë alternativë tjetër përveç se daljes nga parlamenti. Tani është i paktëshëm, nuk do të kthehemi kësaj. Djegja mandateve dhe bojkoti i zgjedhjeve, nuk kishte alternativë tjetër. Po, ky është fakti kryer. Tani në këtë moment ku ju ndodheni. Pasi dëgjuam fjalimin e zotit Rama, ka një mbështetje ndërkombëtare. Le të themi, unë kam dëgjuar edhe Sorekon, edhe ambasadorin e OSBE-s, të gatshëm për të mbështetur edhe zgjedhje pa Partinë Demokratike, në proces. Po, ashtu thanë dhe herën e parë. Nuk lexohet si mbështetje ndërkombëtare. Ashtu thanë dhe herën e parë, po marrëveshjet bëhen minutën e fundit. Qëndrimi ndërkombëtarëve, po të shikohet, ka ndryshuar. Ambasadori britanik e tha para disa ditësh nuk mund të ketë zgjedhje, çdo një hedin botë që nuk mund të ketë zgjedhje vetëm i parë. Nuk mund të ketë proces demokratik. Absolutisht ne shkojmë në monizëm. Edhe sot mund të ketë gjysma e njësive qeverisë vendore, po themi 30 bashki që kanë një kandidat. Dhe çdo njeri ka të qartë. Natyrisht që qëndrimi ndërkombëtarëve shpeshherë është qëndrim shumë konjunktural, dhe dihet që ndërkombëtarët punojnë me qeverinë, ne i dim këto qëndrime se kemi punuar me faktorin ndërkombëtar, por qëndrimi i tyre absolutisht do të ndryshojë. Opozita është në të drejtën e saj për të protestuar dhe për të realizuar objektivat dhe qëllimet e saj nëpërmjet protestave. Sot po flitet për nevojën e një alternative. Nëse njerëzit kanë gjithë pranuar që kështu nuk mund të vijohet, pra ka nevojë për gjithë pjesëmarrje, tani jemi në demokraci, është normale. Por nga ana tjetër pyetja që shtrojnë njerëzit është, dakord, Edi Rama ka vendosur ta bëjë këtë akt dhe të shkojë, ka një pjesë mbështetës vetvete. Po alternativa nga ana tjetër. Jemi në kuadrin e një, pra, kjo protestë e Partisë Demokratike, kjo nevojë e saj nxjerrjes së dështimit të sistemit, e ka krijuar dhe perceptimin për alternativën? Partia Demokratike dhe opozita çdo ditë po shpalos alternativen. Ktu nuk bëhet fjalë për rotacion pushteti, ktu bëhet fjalë për të ndryshuar sistemin. Pra kemi një sistem politik që për 30 vite ka dështuar në mënyrë spektakolare. Dhe natyrisht është përgjegjësi e opozitës
për të përmirësuar sistemin, për të implementuar një sistem të ri, ku përfshin ndryshimet kushtetuese, ndryshimi i kodit elektoral, procesi zgjedhor, lufta kundër korrupsionit, lufta kundër krimit të organizuar, ndarja pushtete, pra janë parimet bazë të demokracisë, të cilat kanë rënë në Shqipëri sot për sot. Ka një pikë në që të lejohet e opozita, që nuk jeni shprehur për sistemin politik. Absolutisht sistemi elektoral do të ndryshojë. Dhe kemi prononcim të liderit Basha për ndryshimin e sistemit elektoral. Është i dobët, dhe kjo është një nga pikpyetjet për kredibilitetin e opozitës. Do marrë veshje për zgjedhjet, apo do ndihmoj politikën shqiptare të shkurtoj rrënjët e krizës që ndodhen me ndryshimet e 2008-s? Absolutisht do ndryshoj kushtetuta, do ndryshoj sistemi zgjedhor. Sonila, unë do të prek dhe pak argumente më përpashëm për të ardhur tek pyetja jote. Shiko, kjo çështje e ndërkombëtarëve, ne duhet ta sqarojmë mirë e mirë që ndërkombëtarët, aleatët e Shqipërisë, sidomos për njohjen e çfarë do lloj qeverie që mund të dalë pas. Se aty do dalë. Ndërkombëtarët dhe aleatët e Shqipërisë nuk mbështesin as Ramën as Bashën. Mbështesin shqiptarët dhe interesin e Shqipërisë dhe këtë le ta themi. Dhe nëse opozita kush do të ishte në qeveri? Po, patjetër. Po sepse natyra e diplomacisë është procedurale, është formale. Nuk mund të kërkojmë ne dhe të pretendojmë tani, duke ditur natyrën e marrëdhënieve ndërkombëtare, e cila është shumë formale, që të mbështesi një kauzë që ka të bëjë me djegjen e mandateve. Këtë nuk e pretendon kush. Por ama, sigurisht, nëse opozita i mbush mendjen që kjo kauzë është në interes, i mbush mendjen ndërkombëtarëve dhe shqiptarëve që kjo kauzë është në interes të shqiptarëve dhe të Shqipërisë, atëherë siç e thash më përpara, ndërkombëtarët janë në interesin e Shqipërisë dhe të shqiptarëve, jo me Ramën apo me Bashën. Edhe mund të i bindësh që kjo është një kauzë e drejtë. Për të ardhur tek argumenti i dytë, unë gjykoj që ndonjëherë kjo e opozitës, shiko, lënia e mandateve është një akt i paprecedent, i rënd madje që s'ka ndodhur, dhe për të justifikuar si i tillë, ka nevojë për qëllime të mëdha. Çfarë duhet të them, ka nevojë për qëllime të mëdha, dhe jam dakord me profesor Arbenin. Nuk mund të lësh mandatet thjesht për t'u paraqitur si alternativë qeverisëse. Sepse duke lë mandatet dhe i thua kundërshtarit i këtij se do vi unë. Kjo nuk shkon. Në qoftë se ti i thua kundërshtarit, zotri, unë kam bërë një akt të paprecedent në interes të Shqipërisë dhe të sistemit të Shqipërisë. Po pra, duke lënë mandatet, tani largohu dhe ti që të bëjmë një qeveri tranzitore dhe të bëjmë 3, 4, 5 apo 5 reforma bazë për të zgjidhur një herë për gjithmonë. Po që do duan një konsensus parlamentar, se jemi jashtë parlamentit. Me që kam dhe zotin Biberaj, kam përshtypjen ndonjëherë betejë e opozitës kalon në konfuzion. Pra duhet të dallojmë, po ja ta them, sepse kjo është një betejë për rregulla loje, jo për alternativë qeverisëse. Pra ne nuk jemi në një moment normal ku opozita të paraqisë alternativën e saj qeverisë. Sigurisht që këtë duhet ta bëj. Ne jemi në një moment jetik të sistemit politik në Shqipëri. Alternativë quhet ajo? Jo, edhe një. Ajo është alternativë për sistemin dhe për të rregulluar sistemin. Për të rregulluar sistemin. Pastaj betejë për alternativë qeverisë kam përshtypjen se është hapi i dytë. Është në një fazë të dytë. Ka një presion të fuqishëm, ka një presion nga njerëzit, ka një presion nga publiku. Na jepni alternativën sepse, më fal, ka të diçka tjetër. Mendohet që dhe kjo sjellje e majorancës sublimohet nga sjelljet të shkuara të opozitës. Vetë marrëveshja e 2017-s ka krijuar një precedent të vështirë në perceptimin publik, duke e konturuar me idenë që pse duhet mendojmë që në 2 vjet ka hequr dorë Partia Demokratike nga nevoja për të ndarë pushtet, në nevojën për të marrë pushtet. Sepse nuk po merr pjesë me të njëjtin kompromis, partikulon e mbarova profesor, partikulon idenë e qeverisë tranzitore që është për votën e lirë. Shiko Sonila, është absurditet. Ne të gjithë në Shqipëri e pranojmë fenomenin e shitblerjes së votës. Të gjithë, madje dhe qeveria vetë, madje dhe kryeministri vetë e ka pranuar. Ka thënë që ka pjesë në Partinë Socialiste që janë përfshirë në këtë fenomen. Ai deputet, ky kryetari i Bashkisë Durrësit nuk e pranon. Po pra, dakor, tjetër histori. Po e pranoi shefi i tij. Pranoi shefi i tij. Pra ne të gjithë, opinioni publik e pranon. Opozita, opinioni publik e pranon. Opozita e ka kauzë. Majoranca e pranon. Dhe pastaj vazhdojmë sikur nuk ka ndodhur asnjë gjë. Ne do vazhdojmë akoma me raporte që ka përmirësime, domethënë zgjedhjet kanë pasur probleme, por ka pasur përmirësime, apo një herë për gjithmonë, mbas 30 viteve tranzicion, do zhvillojmë një palë zgjedhje të lira dhe të ndeshme në kushte neutrale. Kjo është pyetje. Nëse duhet të vazhdojmë me opozitën. Kjo është kauzë politika njëri nga krimi. Dhe çështja Sonila dhe mbylla dhe më falni për ide ashtu. Nëse ne, kjo si zgjidhet kjo çështje? Problemi më i madh i politikës shqiptare në 30 vjet, që është vota e lirë, zgjedhjet e pakontestuara. Zgjidhet o nëpërmjet drejtësisë, e cila e sulmon dhe e heton këtë fenomen, o do një zgjedhje politike. Ne kemi pasur dhe kemi një sistem gjyqësor të aftë dhe të besueshëm për ta luftuar këtë fenomen? Po zgjedhje politike më gjykoj se jo. Besueshme? Zgjedhje politike varet se çfarë do afroj. Shiko, unë nuk e mbështes qeverinë tranzitore nëpërmjet një marrëveshje a priori. Varet se çfarë do ta bëj pyetjen dhe dua përgjigjen më parë. Dakord jam unë.
U largua Rama nga kryeministri i vendit. Do të mbetet kryetari i Partisë Socialiste. Si mund të çrrënjoset, zoti Malaj, jemi këtu për të hedhur dhe hipoteza. Alternativa, kjo është thelbi i programit. Si mund të çrrënjoset sistemi, pra është largimi i personit, kur për vite me radhë janë krijuar këto lidhje kaq të forta, të nëndeshme, të mbidheshme, për të mbajtur një sistem të tillë. Kjo është pyetja. Pas publicitetit e marrim përgjigjen edhe me riskun që unë bëra një herezi me këtë që thash. Jemi në Tempora, në këtë diskutim, në momentin ku kemi arritur vetëm për pak ditë zhvillohet protesta e radhës së Opozites, ndërsa majoranca bëhet gati të hyjë në fushat elektorale. Zoti Malaj, bëra një hipotezë. Para unë bje dakord me kolegun Iljazaj që opozita duhet kesh fokus. Është e vërtet që njerëzit duhet ketë fokus në kërkesat e saj. Ajo që është sot mbi tavolinë e shqiptarëve nuk janë platformat ekonomike. Është domosdoshmëria për të krijuar një sistem politik që redukton arrogancën dhe keq qeverisjen për shkak se 2008 largoi qytetarët nga e drejta për të votuar dhe kryetarët e partive majtas apo djathtas mon atributet e një mbreti. Ata vendosin për gjithçka, ata përgjigjen për diçka, ata thoshin ty të pritet karriera, ti mund vish si outsourcing të gjeta të pëlqeva takovat e stacionit trenit. Prit një minutë, të lutem. Kështu që opozita bëri diçka pozitive në politikën shqiptare dhe mori kredibilitet kur u mor me dekriminalizimin. Dhe duhet ta vazhdonte këtë. Avantazhi i saj në sytë e opinionit publik shqiptar, që i bën mirë në përgjithësi politikës shqiptare dhe të majtëve dhe të djathtëve, është modernizimi i jetës politike. Kërkoi dhe vettingun politik opozita dhe nuk u pranua. Sido që të jetë, ndoshta në një kohë të dyrt disa kolegë dinë që edhe vettingu do kaloj. Siç po kalon për gjyqtar, do kaloj edhe për politikanë, ne duhet jemi të përgatitur për skanimet përkatëse. Por, themu ku e ndihmon më mirë dhe në qoftë se opozita bën diçka që del jashtë militantëve të saj, pra merr pjesën e fjetur shoqërisë, merr pjesën e zhgënjyrjes të shoqërisë dhe merr këtë jo për të mundur majorancën. Kur unë thash për Ramën mos, do të thotë që në qoftë se gjithë politika bëhet që nesër të iki Rama, mundoj që në mëngjes Rama thotë me mua keni po unë po iki. Po çau zgjidh. Në fakt, opozita do dua ta pyes zotin Dhe qeveria tranzitore duhet të ketë agjendë politike, jo ekonomike. Nuk mund të kesh agjendë ekonomike në 6 muaj. Asnjë ministër që do ulet në ato karike nuk mund të bëjë asgjë. Madje ka pikpyetje edhe për ato 6 muaja do jenë të mjaftueshëm për të realizuar qëllimin. E fundit, ne duhet të inspirohemi, ne përbetohemi që jemi europian. Shembulli i fundit është nga Austria, që unë kam nderin që përfaqësoj. Kancelari jo vetëm pas një skandali, kërkoi zgjedhje, por ajo që më pëlqeu sot në kulturën politike të një vendi ishte shiko tha, është krijuar një situatë e vështirë politike. Unë e kam humbur, qeveria ime ka humbur kredibilitetin. Atëherë zgjedhjet e ardhshme që do bëhen në tetor apo shtator, do t'i bëj një qeveri teknike, nuk do t'i bëj unë, thotë. Se humba kredibilitetin, pavarësisht se i ndodhi problemi të aleati, ata janë bashkë. Është e mjaftueshme situata aktuale që dhe kryeministri shqiptar të thotë, në kushtet e një krize politike dhe institucionale, në kushtet kur ka ndodhur shumë shkaq që nga 2017 dhe ne nuk kemi forma të tjera të testimit të mendimit qytetarëve, s'kemi referendume, nuk kemi forma alternative. Unë nuk ezitoj fare. Unë e di që shumë veta në qeverisi me tundje koke, jo me përgjegjësinë që kanë për kariket që kanë marrë, unë publikisht ja kërkoj Edi Ramës. Nuk jam nga ta mbrapa shpine që da godas, që ai duhet mendoj, si thuaç, për trashëgiminë e tij politike. Ai mund të mbijetoj ndërmjet konflikteve, por ajo që do lë pas do jetë diçka që nesër do të fitojë. Çfarë i këshilloni me qenë se bëhet në drejt për drejt? Ai duhet të ofrojë zgjidhje. Zgjidhja është në qoftë se kemi ngecur dhe ekonomia për ditë po përkeqësohet më shumë dhe kërkohet një qeveri teknike dhe aty nuk i thuhet ik nga kryetar partie, ik nga deputet, po i thuhet krijoj një spacio për disa muaj që vendit të fitoj një besim tjetër te politika, sepse akuzat nga gjitha krahët, jo vetëm PD-ja ndaj PS-s, po dhe PS-ja ndaj PD-s, i gjitha ambienti politik ka arritur në një pikë që kredibiliteti publik i njerëzve te politika është minimale. Si ndërtohet? Po mirë, ndryshon ky kredibilitet dhe dua të shkoj ke zoti Biberaj. Ndryshon ky kredibilitet pra, zoti Malaj thotë të largohet Edi Rama nga pozicioni. Të tërhiqet përkohësisht, se fjala largimi është tjetër gjë. Përkohësisht nuk po i kërkojmë të ikin nga politika. Le të qëndrojë kryetari i Partisë Socialiste, le të qëndrojë deputet e kështu me radhë. Tërheqje, jo largim, se ka të rreqe. Por ju po kërkoni një kauzë e cila kërkon ta trondisë sistemin, një sistem që ju e keni bashkangjitur fortësisht të lidhur. Pse Edi Rama qen ka një njeri me cilin nuk negocohet në pozicionin kur është kryeministër dhe duhet jetë i pranueshëm kur është kryetari i Partisë Socialiste? Do të sqarojnë dy pozicione. Pozicioni i kryeministit ka ardhur si pasojë e votimeve të 2017, votime popullore të cilat janë të manipuluara.
Kurse pozicioni i Partisë Socialiste, pavarësisht se aty udhëheq një sekt që është Rilindja, është histori tjetër, është punë e tyre brendshme. Partia Socialiste zgjedh kryetarin. Ne nuk duhet të vitojmë për përcaktime sekte kështu. Ne nuk kemi lidhje me atë proces. Absolutisht. Ju në fakt nuk e keni vënë atë, po e keni trajtuar elementë të saj si sekt. Patjetër. Jo si sekt. Zoti Malaj, pa përmbajtje e Partisë Socialiste, ku jeni ju? Ku është Arta Dade? Ku është Melinda Meksi? Po fillojmë të krahasojmë me PD-ja, dalim njësoj. Nuk ka ashtu. Ore, PD-ja është në pozitë. Ne duam demokratizim partive ka bërë një politike. rotacion brenda llojit. PD-ja është në pozitë, ka bërë një rotacion. Ku keni Josefinën kryetare kuvendi? Ku i keni ish-ministrat e tuaj që kanë qenë sekretar për gjithë shqiptarë figura kryesore? Vitin 2013 dhe ka një leadership të ri. Nuk e ndihmon kjo shqiptar kush ky dhe mos më provoko me atë. Unë i kam mendoshin e time. Problemi është qeverisja, ka thënë Churchill. Problemi është qeverisja, nuk është opozita. Unë midis karikës dhe lirisë për të menduar i lirë, zgjodha lirin. I ka vetë, nuk po përzun. Edhe zoti Biberaj është larguar në fakt kur e kanë ndjerë. Zoti Biberaj është ata që ka bërë gazetë. Nuk ishte përjashtimi atyre. Ishte vendimi im. Nuk është qëllimi i debatit. Problemi është këtu. Pyetja që bëra, dua të shkruaj se dua ta kuptoj këtë pjesë. Kryeministri duhet marrë përgjegjësitë që i takon përpara vendit vet. Dhe në kushtet aktuale, gjesti minimal është dorëheqja, që t'i hap rrugë një qeverie tranzitore dhe opozita e ka parashtruar. Ju do jeni të gatshëm të negocioni me Ramën si kryetari i Partisë Socialiste? Po patjetër do të jemi të gatshëm, nuk diskutohet. Pra ju mendoni që Rama vetëm duke qenë si kryeminist është posti që ja jep. Po është posti që manipulon zgjedhjet Sonida, jo posti kryetarit PS-s. Është posti kryeministit. Që ka tatimet, ka taksat, ka doganat, ka bandat, ka burgosrit, ka gjithë trafikantët. Ai kryeministi menaxhon. Në moment që largohet kryeministi. Dhe si kryetari i Partisë Socialiste, të gjithë lidhjet që i ka krijuar gjatë kësaj kohe, ju mendoni që në 6 muaj do të shkëputen në mënyrë kaq? Ore, si kryetari i Partisë Socialiste, le të marrë lidhje me këtë doj. Neve na intereson posti i kryeministit. Kështu që ekziston mundësia, sepse brenda Partisë Socialiste absolutisht ka kapacitete për ta drejtuar këtë. Ndikimet në administrat, për cilat ju i bëni akuzat, ndikimet në administrat, futja e krimit organizuar deri në nivelet të thella. Absolutisht, deri në nivelet më të larta. Mund të jetë krijuar një ushtri që i shërben kauzës, sepse Edi Rama nuk veproni vetëm, nuk është Edi Rama. Është demilitarizimi i kësaj administrate, absolutisht. Fatkeqësisht kemi një kryeministër dhe kemi ministra kuklla. Ai drejton gjithë qeverinë. Në momentin që largohet ky kryeministër dhe këto kuklla dhe vinë ministra me dignitet, me personalitet, natyrisht patjetër që situata do të jetë shumë më e mirë. Pra, Edi Rama është i denjë për të qenë në politikë, por nuk është i denjë për të qenë kryeministër. Nuk e diskutoj fare, për mua s'është fare i denjë për të qenë politikë, por është problemi i Partisë Socialiste. Për mua si qytetar i këtij vendi, ai nuk është i denjë të rri as një sekond kryeministër, sepse e ka zhyt vendin në një seri krizash dhe po e çon vendin në konflikt social. Po e çon vendin në përplasje civile. Jo përplasje civile, konflikt social po. Edhe përplasje civile. Nëse nuk të rriqet, do ketë përplasje civile. Unë jam kundër i kam përjetuar. Do vi automatikisht, Arben. Kundër do reference me vitin 1997 që ishte një vit i mallkuar për dështimin e politikanëve. Unë shoh që vendi im po shkon drejt një situate të 96-s dhe do ta sqaroj me dy fjalë. Në 96-ën Partia Demokratike nuk është se nuk i dinte problemet, por mendoi po fitoi zgjedhjet dhe po i zgjidh gjërat më vonë. Ekonomia ka rregullat e saj, kur e merr poshmen, do shumë përgjegjësi ti vësh pa thua që ta mbash të mos shkoj. Edhe PS-ja kam idenë që po bën këtë gabim. Thot po fitoi zgjedhjet e pushtetit vendor dhe pastaj rregulloi gjërat më vonë. Jo, është shumë vonë. Dhe gjëja e vetme që shpëton ekonominë është të bie risku politik. Njerëzit të mos kenë frikë për të ardhmen, njerëzit të mendojnë pozitivisht. Zoti Malaj, vetëm se ka diçka në këtë histori. Se ne po flasim vetëm për përgjegjësitë politike. Po sot Shqipëria, ose le të themi kryeministri, vetë qeveria, është e rrethuar nga afera dhe skandale të niveleve të jashtëzakonshme, me dëme kolosale në buxhetin e shtetit, që nga raporti i kontrollit lart të shtetit e deri vendime të tjera që po i zoti Leska ju kthye prapë në krye detyrës. Jo, çështja qëndron në faktin që mënyra se si trajtohet kjo qeverisë tranzitore është sikur amnistohet, le të themi, një sjellje e caktuar e individëve, sepse nesër në vend të Edi Ramës kush e garanton që në vend të Edi Ramës nuk vjen një tjetër që sillet poshtë Edi Ramës? Absolutisht çdo zyrtar do marrë përgjegjësi, këtu do jemi. Çdo zyrtar do marrë përgjegjësi, do shkojë për një penale kush ka shkelë ligjin. Sot është ju mendoni që drejtësia është e kapur? Drejtësia është komplet e kapur. Atëherë si? Po s'ke gjykat lart, s'ke gjykat kushtetuese. Nuk e tranzitore. Si do ta çoni zoti Biberaj? Qeveria tranzitore nuk do të ketë mision reformën drejtësisë, sepse reforma drejtësi e tejkalon afatin e qeverisë tranzitore. Qeveria tranzitore si mision
kryesor do të ketë stopimin e krizës, të gjithë komponentëve të krizës, përfshirë krizën ekonomike që është kriza me pasoja më të mëdha, dhe natyrisht përgatitja e gjithë infrastrukturës për të pasur një proces zgjedhor të lirë dhe të ndershëm. Pra, të bë, Sonila, të bë një palë zgjedhje. Si i bën petullat me kredibilitet. Po tani ne nuk jemi antar të opozitës që të shpalosin. Po unë profesor opozitës. Dakor. Qeveria do ketë. Jo, se ishte në moment e bëri dhe prandaj po pyes. Jo, qeveria do ketë. Malaj është për qeveri tranzitore, kështu që në një mënyrë ose një tjetër më takon të pyes. Dakor. Jam një orë më para. Qeveria do ketë një periudhë 3 deri në 6 muaj. Që unë s'ka marrë ambicie për siç e thash për të frenuar komponentët e krizës, për të përgatitur vendin për zgjedhje. Në qoftë se do t'jetë një kompromis përpara se ne të marrim ftesën ose të refuzohet ftesa, do t'jetë edhe një element që e ndihmon antarësimin tonë Bashkimin Evropian për të bërë zgjedhje dhe pastaj le të fitoj alternativa më e mirë. Kompromis parlamentar duhet kalon nga parlamenti kjo gjë? Kompromiset Sonila gjithmonë janë bërë jashtë parlamentit. Pastaj parlamenti thjesht legalizon ose certifikon. Përsëri ku ishim, por ne këtë kemi thënë. Po gjithmonë janë bërë kompromiset jashtë parlamentit. Historikisht edhe në vende më moderne, marrëveshjet e mëdha. Edhe Churchilli me Rooseveltin me Stalinin janë të bën marrëveshjen pas të dy në shoqëri më moderne, po kanë dhe shoqëri civile, kanë dhe gjykatë kushtetuese, kanë dhe Ervisi. Unë do thosha po e bëju sot avokatin e djallit në mungesë të djallit. La ideja është që kjo qeveri tranzitore, unë e thash dhe më përpara, të jetë në gjendje që të aprovojë disa reforma thelbësore për vend. Mundet t'i bëjë Ervisi kjo shpërtje? Po, mundet t'i bëjë. Për shembull, po jap një propozim, ose propozim që e din gjithë se nuk është ndonjë gjë. Le ta vendosim në kushtetutën e Shqipërisë, tem për diskutim. Le ta vendosim kushtetutën e Shqipërisë kjo marrëveshje që 4 muaj apo 5 muaj para zgjedhjeve, zgjedhjet i menaxhoj gjithmonë një qeveri tranzitore. Nuk është ndonjë problem i madh. Është në paketën e opozitës. Po, dakor. Aplikohet, pra, duhet të them që qeveria tranzitore, edhe në një periudhë 6 mujore që thoni ju, ka mundësi që të realizoj disa reforma bazë. Ka mundësi të realizoj sistemi reformën zgjedhore, ka mundësi të bëjë ndryshime kushtetuese, se nuk është në një çudi e madhe. Po gjithë akuzat e opozitës për lidhjet me oligarkët, krimin e organizuar, ato i kanë strukturat që po paguajnë taksapaguesit evropian, do ngrihen struktura të specializuar për krimin e oligarkëve. Parashkruan aty janë. Të gjithë zyrtarët do japin llogari. Të gjithë zyrtarët, nga i pari, deri te kryeministri do kenë dhe prandaj kanë frikë ato. Siç u bën në Rumani, Bullgari, Kroati, Sloveni, gjithë do shkojnë para drejtësisë. Ne duhet unë ngre në gjithë këtë situatë unë ngre 2 pyetje, ku jemi që të vimi te thelbi. E para, cili është interesi i Shqipërisë në këto momente, cilat janë domosdoshmëritë e Shqipërisë në këto momente, dhe qeveria tranzitore i ndihmon këto domosdoshmëri apo i pengon, apo i realizon më mirë kjo qeveria që kemi. Unë gjykoj që qeveria tranzitore i ndihmon, për shembull, le t'i marrim me radhë. Ne kemi interes hapjen e negociatave apo jo? Kam përshtypjen që nëse vazhdojmë kështu, hapja e negociatave do shtyhet me të gjitha gjasat, që inshallah dhe shpresoj që të gaboj. Nuk e gabim dhe si lektori i integrimit evropian, politikanët tanë duhet ta heqin nga debati midis tyre çështjen e negociatave. Profesor, parlamenti ka profesor ta mbaroj. Dhe unë gjykoj që qeveria tranzitore do të qenë sonte situata politike, do të bëjë marrëveshje dhe do ta ndihmonte procesin e integrimit të Shqipërisë. Ne kemi sot çështjen e drejtësisë apo jo? Këtu ku jemi sot. Tani e bëm këtë reformën drejtësi. Pyetja që ngre unë është zbatimi i kësaj reforme në drejtësi është më mirë me një qeveri politike apo me një qeveri tranzitore? Unë gjykoj që është me një qeveri neutrale, me një qeveri tranzitore, sepse unë gjykoj që... Ka mandat shkurt. Dakor, pa ajo krijon pastaj, si thua që ju e dini shumë mirë profesor, krijon nxitjen, frymën për të vazhduar në një proces të caktuar. Interesi i Shqipërisë tjetër kush është? Është zgjedhjet e lira dhe të ndeshme një herë për gjithmonë mbas 30 vitesh. Bën më mirë me një qeveri tranzitore apo me një qeveri politike? Unë gjykoj që bën me një qeveri tranzitore. Dhe në gjithë llogaritjen që bëj unë në mendimin tim, më rezulton se domosdoshmëritë e Shqipërisë sot realizohen më mirë se me një qeveri tranzitore se sa me një qeveri politike. Dhe është në interes publik patjetër. Kjo është arsyetimi me deduksion. Meqense ti ke deduksioni, unë do shkoj pak më tutje. Patjetër. Ti tek deduksioni do të kaloj në një tjetër formë analize. Në rast se ndodh edhe ky skenar, se ke alternativat jemi. Pra, që zoti Rama tërhiqet dhe vendi shkon në zgjedhje edhe me qeverinë tranzitore dhe sërish Partia Socialiste, majoranca e fiton zgjedhjet dhe mandaton zotin Rama për kryeministër të vendit. Çfarë do të bëjë opozita? Apo kjo është, zotin Biberaj, kjo është ngjarje pamundur. Është ngjarje pamundur. Më intereson të studiosh të gjitha alternativat. Pamundur. Okej. Unë do të them një gjë. Gjithçka është legjitimitet.
Në qoftë se në këta raste kishte akuza për zgjedhjet, pavarësisht që ishin sporadike apo të rëndësishme, aty duhet shprehet më qartë institucionet e mandatuara si OSBE-ja, se ata thanë që rreth 20% e devijimit të votave, dhe të mos flasim me gjuhë të dyfisht, sepse vetëm e pengojnë Shqipërinë të integrohet me gjuhën e të dyfisht. Në qoftë se bën zgjedhje dhe standardi i zgjedhjeve, që besoj do jetë shumë më i mirë, sepse përgjegjësia për zgjedhjet mbi kthyrja e tyre nga gjithë strukturat, atëherë nuk mund ta paragjykosh një njeri që fiton zgjedhje. Puna është ja dhe u zgjodh prapë. Në qoftë se qeverisë me të njëjtin mentalitet, dhe ky është problemi i Ramës në kuptimin pozitiv të tij. Ai duhet kuptoj që qeverisja është diçka e vështirë, është shumë e lehtë, ne kemi qenë ato karike që ti të rrethosh nga njerëz që thonë ty të ka zgjedhur papa, ty të ka dërguar Zoti, kujdes mos u tund se ata që duan të heqin ty nuk e duan Shqipërinë. Jo, duhet pyes vetveten e tij. Ka disa gjëra që janë bërë mirë, ka disa gjëra që kanë ngjecur. Por ato që kanë ngjecur sot kanë prodhuar një krizë. Një lider i cili në vendin e tij ka krizë të përhershme do të kuptojë. Cilat janë sot përgjegjësitë e Edi Ramës? Unë nuk merrem me përgjegjësitë një nga një sepse duke bërë. Unë ditë të qeverisë. Unë më vjen turp ta them sot këtu, kam që kanë 93 që jap mësim, që unë këtë vit nuk kam pranuar të jap mësim. Pse? Është vrarë shpresa. Studentët shqiptar duan të ikin. Para 2 vjetë studenti bashkëbisedonte me ty dhe lexonte. Studenti sot në klasë të shikon në sy dhe duket sikur thotë, çfarë ti bëj mami dhe babi se unë s'do vija fare në shkollë. Pse ka ndodhur kjo? Nuk mund të themi që kjo ka ndodhur a priori. Ka ndodhur sepse është vrarë shpresa, janë vrarë pritshmëritë, është rritur agresiviteti politik. Po nëse kjo ndodhte pjesa më dinamike e shoqërisë, të studentëve, nëse ndodhte biznesi, nëse ndodhte investimet e huaja, nëse ndodhte diçka, një nga këshillat që thuhet që si njeriu i vret ëndrat e tij, dhe kjo ka vlerë dhe për lider, është që përgjegjësinë gjithmonë e gjejnë të tjerët. Sigurisht kanë dhe të tjerë përgjegjësi, por ti ke marrë një mandat politik. Ti e përgjegjës që të qetësosh situatën në vend, të ulësh agresivitetit, qeverisja nuk është batut. Nuk është, ne shikojmë garë batutash. Kush hedh batutën më të mirë kundër kujt? Është klubi batutave është. Zoti Biberaj, në rast se në datën 30 qershor, shqiptarët do t'i përgjigjen thirrjes së Edi Ramës për të shkuar në zgjedhje. Do të ketë një pjesëmarrje e cila në një farmasë do të japi legjitimitet edhe Edi Ramës për të thënë që... Para kushtetuta jo nuk ka nivel pjesëmarrje minimale, siç kanë kushtetuta vendet e tjera. Dakor, po flas. Ajo është një lloj rafshin hipotetik, pra. Rafshin hipotetik, gjithmonë, se këtu jam, prandaj kam alternativat, jam në hipoteze. E para, unë shpresoj dhe besoj që do ketë zgjidhje përpara 30 qershorit. Do ketë zgjidhje përpara? Shpresoj. Presioni do të jetë jashtëzakonisht i madh. Presioni nga ju, nga opozita apo... Protesta nga ne do të jetë jashtëzakonisht e madhe, e diversifikuar. Qytetarët do protestojnë me gjitha mënyrat demokratike dhe mjetet mëse demokratike, sepse kjo qeveri nuk meriton të rri as i sekond. Dhe në mënyrë hipotetike, në qoftë se ne shkojmë me datën 30 qershor, në Shqipëri e garantojmë që nuk do të ketë zgjedhje. Nuk mund të ketë proces zgjedhor me një parti. Ore, nuk do kthehemi ne në 89-ën, në kohën e Armizalisë. Njerëzit do dalin, nuk i ndalon njerëzit të votojnë. Ka 100 mënyra, 100 mjete. Lete lëm kohës. Më thoni, jo të parë, në dytën të katërtën, më thoni. Gjitha mjetet. S'do ketë zgjedhje në Shqipëri. Mirë. Kjo është e garantuar. Hipotezat jam duke hedhur në tavolinë, jam... Zoti Biberaj, unë prapë mendoj që opozita është fokusuar te Rama. Ky është pozicion që shumë qytetarë dhe kur diskutojnë thonë po mirë, do iki ky e do vinë ata. Opozita duhet të fokusohet te reforma politike që ka nevojë vendi. Sa po thash kolegi nderuar që ne nuk kemi objektiv vetëm ikjen e Ramës. Ikja e Ramës hap rrugë reformave. Po kështu jeni fokusuar deri tani. Që parë ju thatë që opozita nuk ka pse paraqet program alternativ. Pra, ikja e Ramës i hap rrugë reformave. Të gjithë reformën politike. Ka dëshimin që opozita nuk ka dëshirë për reformën politike sepse liderët preken njësoj. Reformash ekonomike, reforma politike, patjetër. Sepse unë përsëris nuk bëhet fjalë për rotacion pushteti. Një mik në telefon më kujton që edhe Gruevski fitoi zgjedhjen 2016. Mos harrojmë që ishte një kohë kur Gruevski, Maqedoni. I fitoi Gruevski sepse i manipuloi Gruevski ishte koha e përgjimeve të pafundme, e aferave të jashtëzakonshme. I kishte gjitha pushtetet dhe i la gjitha pushtetet dhe bërë sot. Më fal, vetëm një moment, Iljazaj për ta ndihmuar debatin. Ato struktura që kanë ndihmuar sipas jush deri në blerjen e votës edhe vënien në dispozicion të një makinerie të fuqishme për maxhorancën për të manipuluar votën. Me ikjen e një individi mund të jenë sërish të fuqishme. Me ikjen e këtij individi bie gjithë sistemi sonë, edhe ne këtë kërkojmë. Pra të bjerë sistemi, sepse ky është ndërlidhje i sistemit. Jo, nuk bie dakord që kur ikën një individ bie sistemi.
Reformat e ndryshojnë sistemi, jo thjesht ikja një individi. Çliron ikja e individit, çliron mundësinë për Po i reforma. kërkoj le Sonilës, më ka pëlqyer shumë një përcaktim. Tani, nuk e di nga kujt filozofët shqiptar të vjetër është, po thot, shqiptarët jetojnë në mjerim, sepse ata e lidhin veten tyre me individin dhe jo me aspiratat e tyre. Polti individit e Po, ka marrë në individi është qafë, kryeministër, Arben, individi është kryeministër. Po, Ervis Iljazaj. E njëjta gjë do ndodh me liderin Me që përmendëm Gruevski. pas një viti pasaj. Me që përmendëm Gruevski, do të themi kuriozitet si studiosi politikës, ideja është që me këtë sistem proporcional, me këtë sistem zgjedhor që ka Shqipëria sot, që e ka pasur, është i vetmi vend në botë që ka arritur të nxjerrë një forcë politike të vetme në qeveri. Është dhe rasti Gruevskit në 2016. Dhe sistemi fillon nga ndryshimi 2008, Konstatoj që me këtë sistem zgjedhor që kemi ne sot, Shqipëria, qeveria e 2017, Rama në 2017 dhe Gruevski në 2016 janë të vetmit raste unike që kanë fituar të vetme në qeveri. Tu them një shembull mentaliteti të leadershipit Me proporcionale rajonal. Po, thelbi demokracisë të drejt për drejt në Europë është peticioni. Po. Para 3 javësh banorët e një lagje në Tiranë nisi një peticion kryetarët bashkisë që duhet të ketë formim minimal që është Europa. Dhe një peticion që drejtojnë banorët ati që kanë votuar, ai ja jep një drejtori të një drejtorie dhe ata kthejnë përgjigje. E kupton që këtu ka problem mentaliteti, kulture politike. Këtu nuk është gjithë sepse ka defektet vogla. Të mos di se çfarë është peticioni në kulturën politike, dhe thuash një punonjës i bashkisë kthej përgjigje ti peticionit, dhe kjo vjen me shkresë. Ky është sistemi pra, ky është sistemi që do të ndryshuar rrejtësisht. Ky sistem do të ndryshuar rrejtësisht. Sonila, ne ndodhemi në një moment politik ku gjithë vullneti i 25 qershorit është i zhbër, i deformuar. Çfarë duhet të them kjo? 2017. I 2017, çfarë kuptimi? Opozita nuk është më në parlament. Kemi një opozitë të re, e quaj në mënyrë në fakt opozita një është e vetëm ajo që përfaqëson qytetarët, megjithatë ky është diskutim tjetër. Edhe bindje demokratike konsiderohet opozitë? Në qoftë se do e bëjmë këtë debat për opozitën e re. Opozitës. Shiko, në qoftë se do pjesë alternativës, shiko, në këtë tryezë. Dakord. Jo këtë tryezë si kam unë. Kur të shkoj në zgjedhje, të fitoj besimin e qytetarëve, sa vota do marrë atëherë kërkon alternativë me të vetën. Iljazaj, nuk paragjykojmë dot. Dakord, nuk e paragjykoj fare. Po deri tani nuk mund ta mbështetur nga kryeministri. Po patjetër, po e futin proces zgjedhor kundërshtim me ligjin. Deri tani Deri tani nuk mund ta konsideroj opozit me këtë qeveri, sepse opozitën e mandatojnë zgjedhjet. Në 25 qershor, shqiptarët mandatuan LSI-n dhe PD-n si përfaqësues të tyre të opozitës, sipas kësaj rezultati në parlament. Opozita tjetër, ose e reja që do vi, kur të bëhen zgjedhje, të marrin vota, pastaj të shohim nëse do jenë opozit, mazhorancë, apo kjo është tjetër histori. Unë të thosha kështu që ne sot në këtë moment jemi që opozita 25 qershorit nuk është në parlament. Madje unë do shkoj edhe për te, dhe prandaj thash që gjithë vullneti i qytetarëve shqiptarë në 25 qershor është totalisht i zhbërë. Madje do shkoj edhe për te, dhe qeveria nuk është e 25 qershorit. Çfarë duhet të them që nuk është e 25 qershorit? Ekipi me të cilin Rama i fitoi zgjedhjet në 2017, që kishte një mandat politik, nuk ekziston më. Ai ekip që mori zgjedhjet dhe garoi dhe ju drejtua qytetarëve shqiptarë në 2017. Megjithatë duhet jemi të sigurt për diçka. Ky ekip i ri politikisht po e ndjek pas kryeministrit më verbë se Në këtë kuptim unë mendoj që vullneti i shqiptarëve 25 qershor është totalisht i zhbërë, nuk ekziston më. Tani ajo ka një të mirë dhe një të keqe. E keqja kryesore është që ata nuk do të konsiderojnë pjesë e opozitës zyrtare që është LSI-ja dhe PD-ja. Këta kolegë të rinj që janë futur dhe midis tyre ka një të respektuar. Sepse në statutin në statutin e çdo partie është kur ti merr një vendim kundër partisë, ti automatikisht je përjashtuar. Partia Demokratike mori një vendim që nuk e njeh më parlamentin, që s'duhet ta merrte, nuk duhet i braktiste, por nuk e gjykoj unë sepse kanë atë argumente. Këta mund të futeshin aty dhe të nesme në mëngjes duhet të shkëputeshin dhe të kalojnë si grup i pavarur. Por nuk mund të përfaqësojë asnjëri prej ty dy partitë politike. Asnjëri, po nuk lejohet. Konstitucionalisht nuk e bëjnë dot. Të lutem, se është element shumë i rëndësishëm. Ata janë të rinj, janë ambiciozë, duhen mirë kuptuar, duhen mbështetur, po kredibiliteti gjematën politik. Një gabim që bën sot të pengon nesër. Dhe ata shumë mirë mund thoshin, po, ne erdhëm nga lista tyre, nuk e zbatojnë vendimin e tyre, jemi të pavarur. Të pavarur. Po si bën kandidatët për lezhë dhe për kavajtë dhe kush është e mirë atyre? Ata aty brenda mund të ndihmojnë kryen e reformës, sepse do ketë elemente reformës politike që duhen shumicë votash.
Po, ka një problem edhe ajo reformë që do bëhet, zotin Malaj, Një minutë, lutem. do vazhdoj, do rikthejmë në bazë në fund për ta mbyllur me zotin Biberaj, sepse në fakt edhe sistemi analizës në thelb kishte alternativën dhe alternativa kërkohet nga opozita në një mënyrë ose në një tjetër. Ju jeni për qeverinë tranzitore, që do të përgatisë zgjedhje kështu me radhë. Ju sot keni një kaos të ngritur shumë fort, keni kriminalizimin e zgjedhjeve. Pra ju mendoni dhe gjithashtu argumentoni edhe nga ato informacione përgjime me radhë të tjera që krimi organizuar ka financuar në mas, që oligarkia ka financuar dhe dëshiroj të shtoj diçka, që janë lajmet e fundit që vinë, krimi i organizuar por i gjallërohet, bandat por i gjallërohen, burgosërit por i gjallërohen për të përfshirë në fushatën e 3 qershorit që s'ka për të zhvilluar. Zgjedhjet e 3 qershorit. Dhe pyetja që shtrohet është kjo. Qeverisja është njësh me bandat. Sa garanci jep sot Partia Demokratike dhe kjo referohet publikut, ose ai në fund të shkojë do hedhi votën, ai është sovrani. Jo, mos ja bëjmë me thonjza populli për sovrani. Ai është sovrani. Te populli nuk ka thonjza. Jo, ka thonjza. Kush e ka vendosur votën në 2017? Në 2017 ka vendosur shqiptarët. Po. Vota e popullit. Po. Dhe nëse shkojmë në zgjedhjen 20 deputet. Certifikimi i votës është tjetër gjë, po për sovrani nuk përdojnë asnjëherë thonjza. Jo, një moment, thonjzat i kanë për gjë tjetër. Nuk e kisha në atë sens. Për rezultatin. Sensi im është ju jeni dakord që krimi organizuar e ka bler votën në Shqipëri? Tani ju më bëni një pyetje mua. Ka vendosur krimi organizuar apo shqiptari? Tani po më bëni pyetje apo po më thoni përgjigjen? Po sepse ty shpjegoj atë. Jo, unë ditë lexoj edhe në body language, unë ditë lexoj edhe në thonjzave. Unë ju thash. Qëllimi i këtij emisioni është që ne të mos vëndsojmë as prokurorinë as gjykatën, që vendi im, dhe them sy për sy të këtë gjithë, ka probleme me standardet e zgjedhjeve, kjo, që kredibiliteti, një minutë, që kredibiliteti i qeverisë aktuale, që kredibiliteti i qeverisë aktuale është i cënuar dhe këtë pranoj, që kriza ekonomike, që do rëndoj të taksa paguese dhe qytetarë shqiptarë, se politikanë disa ikin... Çfarë ka prodhuar krizën ekonomike, zotë Malaj? Çfarë ka prodhuar? Këto që të thash. Por unë nuk marr përsipër të them që ky është i kriminalizuar në këtë mas apo në atë mas. Këtë nuk e bëj, sepse nuk dua të marr atribute. Kriza ka ardhur për 100 faktorë që ne këtu i tham dhe ju besoj se i mbajtë shënim. Kryesorin. Kryesori është vrarë shpresa shqiptare sepse politika kriza jon... ekonomike, jo vrasja e shpresës. Kriza ekonomike pse ka ardhur? Me që ju lexoni shumë dhe unë kam respekt si ekonomiste, në kohë moderne ekonomia nuk është shifra aritmetik. Ekonomia është perceptim. Njerëzit në varësi se çfarë shikojnë shpresë. Zotë Malaj, po ja bëj pyetjen e drejtë për drejtë sepse jeni ish ministri i financave, e vlerësoj shumë. Dhe jam shumë i nderuar që menaxhova një nga krizat më të vështira të vendit tim. Eksakt, dhe prandaj u pyes. E gjeta tokë të djegur dhe për... A është e kapur sot ekonomia shqiptare, nga krimi organizuar dhe oligarkia? Një nga problemet kryesore që ka ekonomia shqiptare që është vrarë është kapja e shtetit. Një problem është korupcioni horizontal, që njerëzit i ndjejnë në shërbimet e shtetit. Është për të ardhur turp, qoftë në bashkitë kryesore, qoftë në qeveri, një qytetar kur ka një problem dhe shkonte në punësi i shtetit, ai thotë është edhe un sistem, edhe unë se prek dot. Ç'është sistemi? Është teknik regjistrimi. Si ka mundësi që qytetari ka paguar taksa, i ka vënë gjop padrejtisht, i ka vënë të ta çoj logjikën deri në fund. Në një sistem, në një shtet të kapur, në një vend. Dini ju sa gjoba ka vënë Bashkia e Tiranës, edhe kur vjen njerëzit ankohen thonë është në sistem, i kanë X zgjidhje. Sepse unë e konsideroj pjesë të gjithë edhe përqindjen e gjobës e ka 2%, e ka më shumë se Sudja, 2% në... Ky është modeli i qeverisë së Rilindjes. Si qeverisë qendrore dhe lokale. Nëse shteti është i kapur. Po, është sepse janë sektorët bazë të ekonomisë. Të kapur nga... është vrarë konkurenca. Ashtu. Nga kush është vrarë konkurenca? Nga konkurenca, sipas gjitha raporte dhe analizës time, bashkë me shumë kolegë që kemi bërë, se ju nuk i dhatë vëndin që duhet një apeli që disa studius të ekonomisë dhe akademik i bën qeverisë, pse duhet të ndjerë vëndin nga kriza. Sepse kapja e shtetit ka të bëj me PPP-t, ka të bëj me koncesionet dhe ka të bëj. Nga kush është kapur shteti? Doni Embra. Jo. Unë merr me fenomenin. Si? Unë merr me fenomenin. Që kapja e shtetit ka vrarë ekonominë. Nga mafia ekonomike që është pushtet. Mafia ekonomike. Një mafia ekonomike për të cilën ka dhe provat e dyshime që ka kapur zgjedhjet. A nuk kemi të drejtën sot të dyshojmë? Ju thatë nuk kemi prokurori dhe gjyqësor, po jemi intelektual, do t'ja lejem vetes edhe të analizojmë. S'ke asnjë investim të huaj të qëndësishëm dhe të rëndësishëm. Siguri që po ata që kanë kapur ekonominë, janë ata që vendosin për votën e shqiptarëve. Dhe ky është sovrani thojza? Jo. Nuk e kap votën e shqiptarëve. Okej. Zoti Malaj mendon që vota e shqiptarëve... Jo, ta sqaroj.
Unë nisem nga pozitiviteti. Ne nuk duhet bëjmë fatalitet, sikur gjithçka s'ka asnjë mundësi tjetër. Wishful thinking, kjo është i menduar pozitiv dhe e themi. Jo, po s'pate një dëshirë pozitive nuk e ndryshon vendin. Është një nga recetat kryesore leadership. Po dëshira pa shënjestër ku të çon? Patjetër. Shënjesta është që jo vetëm partitë politike, por edhe lëvizjet të reja politike dhe shoqëria civile. A dini ju që ajo protesta studentëve, a dini ju që protesta studentëve ka një merit që ne duhet i falenderojmë ditë dhe natë ata u zgjuan. Shqiptarët të ere kishin frikë. Pse? Sepse majorancat, jo vetëm kjo, kur ti kundërshton, të gjenë ku të punon gruaja, ku të punon vullai, kush ka biznes, ku bën këtë dhe të përballë ty me urinë. Do fillon me studentët, do fillon presionin. Kështu që studentët i kanë bërë një nder të madh këtij vendi që i zgjuan, që mund të protestohet. Dhe ato protestat që shikonin në rritje janë nga jo lëvizje. E dyta, është e pamundur, është ekuacion një qeveri që ndodhet në situatën kur ekonomia po shkon në krizë dhe buxheti po shkon në krizë, nuk mbijeton gjatë. Dhe unë prandaj a them publikisht Edi Ramës, ulu, merë frymcell dhe thuaj, për të mirën e vendit tim do bëj 1, 2, 3 gjëra. Kjo nuk është luftë karike. Kjo është luftë kush e shpëton këtë vend nga një krizë që po i shkon gjithnjë më tepër, që po e mbyt qytetarin shqiptar, taksapaguesin shqiptar gjithnjë më shumë, që nesër mos jo të lajmë ne gojën, por nesër mos shikojnë një njerëz më të varfër në Shqipëri, se pas çdo krize ekonomike, të varfrit bën më të varfër dhe pasur bën më të pasur. Kam minutën e fundit. Po. Nuk jam ekonomist, por gjykoj si vëzhgues i jetës publike, gjykoj që problemi i ekonomisë shqiptare sot vjen nga 3 element. E para për taksat larta, cila shpeshherë kthehet pengesë për biznesin. E dyta është mungesa e garës, të gjitha fondet publike. Barazia e mundësive. Të gjitha fondet publike shpërndahen pa garë. Dhe e treta... Dhe biznesi e di dhe nuk futet më në garë, kjo është vrastare, nuk futet. Mirë, po qa problemi sjell kjo, Sonila? Se ne na duket, këtu është krijuar ideja, sikur duke qenë se kanë dështuar disa gjëra, ne mendojmë që kapitalizmi është i keq. Kemi arritur deri aty në perceptimin e opinionit publik, që kapitalizmi quajnë një gjë të keqe. Ja, shumë interesante. Jo, ideja është tu. Jo, zoti Mala, ideja është tu. Fakti që koncesionet janë abuzive dhe korruptive, po krijohet ideja sikur koncesionet në vetvete janë një gjë e keqe. Ndërkohë që jo, ato në qoftë se bëjnë mirë me ofertën më të mirë. 40 euro për çdo fakturë. Çfarë ishte? Kapitalizëm ishte? Jo, duhet të them kapitalizëm. Ngjyrosja e naftës, kapitalizëm ishte. Duhet të them këtë gjë. Monopoli pullave, kapitalizëm ishte. Duhet të them këtë gjë, sepse është krijuar perceptimin e opinionit publik. Kemi hyrë në tjetër është krijuar perceptimin e opinionit publik sikur kjo është krizë e kapitalizmit të Shqipërisë. Jo, këtë kapitalizëm kemi sjellë në Shqipëri më burrë. Po si më burrë ide thuaj që kjo është krizë e etatizmit, këtë duhet të them. Nuk është krizë e kapitalizmit. Ideologji, të bëjmë ideologji tani. Jo, kjo është krizë, sepse është krijuar unë shoh kush i dha këto monopole që urrëndon shqiptarët mbi kurizë. Kush i ka këto? Unë shoh gjithmonë shumë lëvizje komuniste revolucionare. Atëherë, për ta bërë se kemi hapur temë vete. Ervisin ka hapur një temë për herë tjetër. Të thash 3 elemente mbi janë taksat e larta, mungesa e garës dhe cilësore barazia mundësive e njerë. Kjo është korrupsioni dhe një pjesë për të hedhur te krimi. Dhe një pjesë për të hedhur te krimi organizuar, unë gjykoj që sektorët e ekonomisë shqiptare janë të inkriminuara. Janë të inkriminuara. Nga të dhënat që kam unë, nga investigimet që kam bërë, pra këtu krimi organizuar, jo vetëm se po funksionon në vetvete si një aktivitet caktuar, por fatkeqësisht po hyn në disa sektorë të ekonomisë. Dhe këto element për mua bëjnë që ekonomia shqiptare të gjendet në krizë. Biberaj, në 25 maj çfarë ndodh? Do të jetë protesta më e madhe që ka parë Shqipëria, do ketë shumë forma proteste, do jetë protest afatgjat. Në kuptimin që nis 25 maj dhe nuk mbaron në 25 maj? Mund të vazhdoj. Dhe nga 25-a protesta do të jenë pa ndërprerje deri me 30 qershor. Ky është lajm atëherë. Protesta do shtrihen në gjithë Shqipëri, sepse në 1 qershor fillon fushata sipas do protestojnë të gjithë grupet e interesit, do protestojnë të gjithë opozitarët dhe kryeministri nuk ka alternativë tjetër. Duhet të shtoj diçka. Po marrë me një fjalim, aftësitë dhe sintetike të jashtëzakonshme. Falenderoj biznesin shqiptar që me vonesë po i bën thirrje qeverisë. Që mendo sepse po e shkatron ekonominë e vendit tënd. Nuk është e lehtë për ta, unë e di, si i reagon qeveria kundër tyre kur nuk janë me diti zë. Kuptoj dhe unë dhe mirë kuptoj, ndërkohë, unë do të përshëndes të ftuarit e mi, zotin Malaj, zotin Biberaj, Iljazaj ishte një bisedë që e kam shijuar, do ta pranoj publikisht të gjë. Dhe ne shumë, unë të pak, nuk e të kolegë. E kam shijuar dhe ishte bisedë e mirë, idesh, një epiden për ta përvijuar edhe në të ardhmen. Ndërkohë, ndërsa ne flasim, qytetarët kanë idetë e tyre. Mariana Legjisi ka pyetur do votoni apo jo në 30 qershor, duhet të ndiqni, mund të jenë vetëm individ, por që përfaqësojnë shumë mendime në të njëjtën kohë. Publiciteti dhe më pas do të rikthehemi në studio.